Ei, filho, por quê? Ah, tá seu jeito. Eu vou morar lá. Dëzë batim të njënit 43, paragrafit 1 dhe njënit 44, paragrafit 1 dhe 2 të ligjit numër 03, fraksion RB 014, përve qeverisë në lokalit, njënit 49 dhe 50, paragrafit 2 dhe njënit 50, paragrafit 2 të statutit komunës Mitrovicës, me numër 02-06, fraksion 01. V05-07 fraksion 20 viz 4 të datës 24.2020 respektivisht nene 3 paragrafi 3, 7 dhe 8 të rëgjëllores komunale për punën e Kuvendit Komunës Mitrovicës o në cilësinë e kryesuesit Kuvendit për sa tjide ajte me sa 26.11.2020 kom thirën bledhjen e regullt seancen e 39. Ju lutëm të gjithë ata që asjen antartë kuvendit, të zini vendet edhe të respektani masat të cilat. Pandaj ne si fyre kuvendit, ne kemi tentu me respektu masat të cilat jë ndonë me rekomendimin të Ministrisë të Shëndetësisë, pandaj edhe antartë kuvendit ju bëjë thirje. Shqyqo, prandaj u bajthire të gjithë antarëve të kuvendit të respektojnë qyshën konë emët vendosëm se kjo është bërë për respektim të distancës. Prandaj është mija që të respektojnë lartësin nga njëri tjetëri. Vazhdoj me ledzimin e rendit të ditës. Rendit ditës të tjetë në këtë strukturë. Ne, miratimi proces verbalit nga mbjedhja kaluar, të propozim vendim për anëllimin e vendimit komunës, në vërtet kuvendit komunës, për dhe një shvëzim a fazat të prënës paleshme të komunës, ojë që shoqatës tonë sindrom Kosova, me procedurë këngorimi, tre, propozim vendim për pësim ndryshimin të vendimit komunës, me numër 02-06-09-06-29 fraksion 20-22 për miratim të planë zhvillimor komunal të komunës Mitrovicës i Ljubët 2020-2028 me kërkes të në apëllës numër 020-2853 fraksion 3 të datës 13-11-20. Mishe jelë me në këtar. 4. Propozim vendim për dhënjen e prunës paleshme të komunës në shvillzim a faqëkurt kompanisë rajonale të mbetorina uniteti, shësëri aksionove, pasu së duhet mëngorimi, 5. Propozim vendim për dhe një shvëzim ma faqëkur të ishë objekti të shkollës Ismail Qemaj dhe Fondacionet Bonevet, 6. Propozim vendim për formimin e Komisionit për ndarjen e smimit Kadri-Kadrio, 7. Propozim vendim për formimin e Komisionit për ndarjen e smimit Lanimani, 8. Propozim vendim për realikimin e mjetëve të mbetër nga fundi rezervë, 9. Propozim vendim për formimin e komisionit të ankesa për ndarjen e bursave, 10. Kërkesa nga sindikata e të përcuarve të komunës Mitrovicës për ndarjen të shujtjes për përnencjit e komunës, 11. Plani veprimit për implementimin e rekomendimin nga raporti i zyres komptare të auditimit për vitin 2018-2019, 12. Raporti financiar për periullën janar 7-2020, 13. Raporti të kërësës sektori kulturës për periullën janar 9-2020, 14. Raporti për realizimin e projekteve për subvencionimin nga drejtoria për bujqësi zhvillim rural, 15. Raporti i detajuar lidhur me gjendjen e arsim, 16. Plani komunal për pjesëmarrjet qytetare e qytetarëve në Mitrovicë, 17. Plani për pjesëmarrjen qytetare ozusi për gjithshëm për pjesëmarrjen e qytetarëve në nivel lokal, 18. Pyetje dhe përgjigje. Po ashtu, unë i kam edhe dy propozime. Një propozim është që themelohet Komisioni për hartimin e rregullores për kujdesin dhe mbrojtjen e fëmisë.
Realisht ne kemi një rregullore, e cila kryesisht rregullore është e bazuar në konventat për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, ndërsa tash ne kemi legjislacionin në fuqi dhe rregulloria do të bëhet në harmoni me ligjet e Kosovës, domethënë me legjislacionin e Kosovës, është një projekt rregullore që është propozuar nga një organizat ATRC, po që ky projekt rregullore ka kalu në shumicën e kuvendeve, në vërtet ka kalu në tri komuna, mirë po është në procedurën e diskutimit publik edhe në përshëm kuvende komunale tjera, pra ndaj besoj që edhe ne si komuna është mirë që të fillojmë që ta kemi edhe një rregullore, ku me miratimin e kësaj rregullore bënd shfoqizimin e rregullores ekzistuese, sepse kjo dhe tjetë rregullore shumë ma e kompletum se sa aja tjetra. Dhe themelimi i Komisionit për hartimin e rregullores komunale për bashkëpunim të komunës me fshatrat, lagjet dhe vendbanimet urbane, do më thonë tash me rekomandim dhe me guzime tjera, ligje tjera në fuqi, do më thonë rregullorja cila është me cilën ne punojmë, do që të harmonizohet me guzime dhe ligje tjera në fuqi. Po ashtu është edhe çështje tjetër që është obligim për ekzekutivin, prandaj është mirë që edhe ekzekutivi të fillon me hartimin e rregullores të organizimit të ekzekutivit që delë si obligim nga statuti i ri i komunës. Diskutimi është i hapur për rendit ditës, por na do njetë... Të ndërum kolega... 29 antarë, vetëm edhe këta të konstatoj, 29 antarë të kovendit të jenë përnishëm, do në ka kërëm një atëfushëm për të farë kusë anësër, por në të njetë. Të ndërum kolegë asamblejist, i ndërum i ekzekutiv, të ndërum përfaqësues të shoqërisë civile dhe sidomos ju të ndëruara gra aktivistët të cilat po e shënoni sot e 16 ditë aktivizmin kundër dhunës me bazë gjinore, ju përgëzoj për aktivitetin. Fillimisht du mi uru shëndet gjithve dhe e kam për obligim mi u bo apel që sa ma shumë i mojtë mosët mbrojtëse kundër pandemisë së COVID-19, për shkak se, si që po është një situata pandemike në vendin tonë dhe fatkecisht në qytetin tonë dhe rajonin tonë ka eskalu për të keqë, dhe ne si përfaqësues të popullit duhet jemi ata shembujt konkret të cilët popullit dhe qytetarët duhet më ndjekë. Se përket rendit të ditës, unë kam një propozim në emën grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, por në një konsultë edhe me miqtë e grupeve tjera parlamentare, është pak, mos me qujtë i noti, po pak anomali që Prishtina mi do 50 euro për pacientën me Covid, nërsa Mitrovica që qyteti ma i varfër zyrtarisht në Kosovë, mos me do kur gjo për pacientët me Covid, për pas asoj pak o zborë në cilën e kena miratu zbashko herë në kalume, dhe mendoj që po e propozoj që më futë si pikë e në ditës, edhe kjo pikë që për çdo pacient që diagnostikohet me Covid, i cili ka nevojë financiare të ndohen nga 50 euro, dhe për plest dhe ata me sfundje kronike nga 100 euro. Shpresoj me pasë për krajën e gjithëve. Faleminderit. Faleminderit, Daniel. Nuk e di, nuk e po të nësë më kusërgu me tjetë, po s'po po ne tash e mora këtë informacion, si dhe që tjetë vazhdojmë të ujtë, orë në i zetë. Përshëndetje kryesues, faleminderit, në kryetor, ekzekutiv, kolega sa blest dhe ju të pranishëm. Në realitet, propozimin që e dha Donjeti, edhe një si grupë parlamentare kishëm, por e kishëm me një kërkes tjetër, por diskutumë së bashku pa këtu dhe Donjeti është në diskutim, në dije për këtë diskutimin. Ne kemi një vetë të rendit të ditës, me cilën ne është kërkesa sindikatës së punëtorëve të komunës, si Mitrovicës, për ndarit të shujtës, për punojnësit e komunës. Duke marë për bazë dhe në konsultim me drejtorin e drejtorisë inspektorit financave, kemi po që bugjeti është i pamundshëm dhe mund të ndodhë që largohen projekte të ndryshme në interes të qytetarit për shkak të kësaj shujte,
Me pisa besë duke po që sindikata e komunës e Mitrovicës një farforme është sindikat komunale. Nuk është e nivellit shtetëror si sindikata arsimit ose e shëndetësis e tutje me rarë. Po mendoj që dohet kjo sindikat më bashku dhe me marrë një vendim për gjithë teritorin e Kosovës, jo vetëm për qytetin e Mitrovicës. Parimisht, ne jemi për 100% për me ndihmu se cilit punëtor. Por, duke marrë për bazë situatën e cila ka rrjedhë në këtë vitin 2020, pandemia, smundjet e gjëna të ndryshme, unë mendoj se është ngarkesë shumë e madhe për ekzekutimin dhe pamundshme në realizim, nëse futët si pikë e renditës. Edhe kjo sindikatës, por në të njëjtën kohë, edhe 50 euro për subvencionimin e njerëzve të smundë me Covid. Ne në realitet si grup parlamentar, i kishëm dy propozime me cilët me ndumë që së bashku me grupet tjera parlamentare me zgjidh një e cila është më e mirë. Një është kjo që e përmendit Donjeti që e patë edhe për të kryo, dhe dyta është ne, unë me një asamblesë kolektu më Armendin, kemi qenë e drejtorinë e shëndetësisë një ditë, dhe imi interesu pak për rrjedhën e asaj drejtorisë, dhe drejtoresha që s'ko ka këto për fatkeqë, në ka informu se i ka bajagje disa projekte të mira të realizume të gashme, veç mjetet mungojnë për mi renovu që më fëjat në fshatrat dhe lagjet e qytetit. Kështu që kjo këtë propozimi jo, na nuk e patëm një propozim 100% sakt, a pe bojna 50 arushen për Covid, a pe qojna pjesën tjetër ka regullimi që më fës. Do të thërë, unë mendoj, që në këtë kohë, në këtë vitin 2020, sësa kemi pas probleme besa shëndetësore, financiare e qëtë me rrëmë. Me pajtimit të gjithë grupeve parlamentare, mendoj që kjo pika 10 me u hek për i rendit ditës, dhe së bashku në pajtim edhe me grupin e LDK-s, edhe me PDK-s, edhe të gjitha grupet tjera që i gërë, me u fokusu se në cilën pëdojna, a pëdojna në 50 euro, na mundëm për me vendos në të dyjat, për mos harrojmë, se largohet një projekt i cili është i mirë për komunitetin, tek me fundit e fundit për mu, që unë e kom një pak, për marrë vetën shambull, që unë e kom një pak dhe në bjetojme. Kem përmise 60% qytetarëve, qytetit Mitrovicës janë të papunësum, leqës e kanë shujtën, edhe janë raste sociale, leqës se kanë shujtën, po se kanë asë bukën me ongën shpek. Kështu që one mendoj që kjo pikë du të muhek, ne mendoj që kjo pikë du të muhek dhe me u zavendësu qajë shumë e kërku me 240.000 euro plera, po dritor, 240.000 euro plera mu zavendësu me një projekt tjetër. Kjo është mendimi grupi parlamentar të Lëvizjes së Vendosje, uroj që së bashku të gjejmë një unitet, se për momentin unë mendoj që interesi më i madh i këtij vendit është me u fokusu të gjitha mjetet ka shëndetësia, për shkak se jemë me një rast që asë botë asë për më në fërmija gjithë ilaqin. Falimderit, u zota pak për doshta më shtjelu edhe njerë për më gjithë. Dhe më të pika letu, besoj që nuk ka nevoj më të rekjo e antiditës, kjo mund të diskotuat dhe në fond pas diskotime dhe në pas është një mundu me nëzirë rekomandimin për me jetës në të këti. Por, nuk është anaj problem nëse jetë si pika e antiditës, sepse kemi rast me diskotu se cilë e prejnjeve, me la mendime dhe në fond nëse kemi konsenzus në raport me këtë qashtje, mund të nëzirë një rekomandim vëmë qoftë, refuzohet qoftë, më obligohet kovendit, është fjara për bëgjetin e vitit ashtë, nuk më atë fjara për bëgjetin e këti vitit, e kërkesa e sindikatës. Mirë, po si të që tjetë më bëshoj që vetë shumë jemi se cilë e bineve edhe për situatën ekonomike që fare ka komuna dhe vende dhe mund të diskutoj ma tutje me nëzirë një konfizion. Në, no, i zetë. A, 30 sekunda e qarësim, edhe njerë po du me potencu. Ne nuk jemi kondër punëtorëve, sinqerisht. Ne jemi për, por mendoj që mekanizmat dohet me u funksionalizu për ma shambull si sindikata ose mashti që ka bon një memorandum marveshje me Ministrinë e Arsimit, me Ministrinë, dhe pastaj ka ardhë vendimi në për të gjitha komunat, edhe kjo sindikata. E dyta, që mund të ashtë këta për thëmë prej vetës tak, jo për fatësin grupi parlamentar. Se cila sindikate ka dikonon si pjesë arsimet e paguj dikon 2 euro në 10 dhe 3 euro mujnë, saksesht nuk e di.
se cila sindikati paguin një par pagesë, nuk e dija paguin këta punëtorët e komunës nëse paguin ku jesin ato mjetët, e kështët me rap. Apo këto, kjo është personale, ja me qëmë, mendoj që marën se shme është me fokusu në propozimin e do njetët. 100% të marë për pasë që ekonomia e jone nuk është e mirë në komunë, se me vazhdu më hapë sfida tjera. Falënderit Jezus, e ndërruar në drebar, drebar, kolit të ndërruar në medit, medija shëshit civile, përzime për atë aktivitetin në zonës në bashkë në rep, të di që në këtë kohë të vështirë, shokë i Covidit, është një kërkes nga klubi i volejbollit Treqa, është dhe një këtë kështësi në komunës, mirë po klubi aktivitetet në komunët mi vazhduhe gjatë kampionatit të këti sezoni, në më tonë i ka në në loj, 5 mësafir, 4 si e vendas, ekipi përëndohet nga trambet kretarë dhe të trener, në momentin, kërkon një ndim financiare, prej njimi e 500 euro për gjithë sezonin, për pajisje sportive, për ushqim dhe dhe më thonë për rrugë. Kësha kërkuhe në Komitet për Politikë i Finansa, pasi që ekziston e gjithë komplet dokumentacioni i klubit, që është në regullë, ekipi ka qenë në Super League, për përshkashe financiare nuk ka mujtë të vazhdoj, ashtu që ka është në ligën e parë, kërkoj nga kolegët e mi, po edhe nga ju Kristus që të mundëson një vajzat tona që të vazhdojnë aktivitetin. Dhe një thashë, e di vështërësi, dhe e di që në këtë kohë Covid-i, pandemija ma shumë të investohen në shëndësi, por mos i harojna edhe kjube. One, të ndash me paraqitë edhe një kërkes, edhe për një këndim, pas që ka pas suksesin, po dhe të alo për seancë në ashme se rëthonat janë të rëmë, të kryura për momenti që mëse shtisën në pikëra në ditës, mëse të propozitë, fanderë. Fanderë, dëse tërna vese në zirë për këtë ditës samitative. Se për këtë anë ditës propozimet e dhamë në grupët, unë përkam veç përkam një problem në memorje, se po mojnë menë ma shumë dhe që duhet, e së ka jere s'pashmi me mojnë menë ma shumë dhe duhet. Na, kur të ndoj të njeti me ndimu Ministrinë e Shëndetsisë, Ministrisha të deklarë se kam bërë bëllë dhe nuk mundu në bërë. Drejtoresha. Dërsa sot kam nevoj për pare me bërë inovimin e që këmë bëve të jetë. Kjo është 100% e vërtet. Na jemi kënë në disponim të patë mjetet për ma ljëpu, mirë po një 10 herë do njeti ka të ndu me dhe në bërë, po e tha kam mjetet bërë. Ta është s'ka mjetet, s'po mi me kuptu se s'ka mjetet. Sa i përket së vendimet për Covid-19, për muhe është e arsyshme, edhe të se shonë të sultu me neve. Për e të mund të konsultim e grupet të tjera, po për propozimi është me ven, edhe pa konsultim duhet me galu. Andaj, po mendoj që pika vetë duhet metet në renditës për të diskutu, punëtorët punojnë 8 orë në ditje, edhe ta ka nevoj për ushqim dhe përshujtje. Në edhimi nevojët e ty në mirë, po të shofëm se kjo propozim dhe kjo pikë nuk është për këtë vendëmonë është, duhet po mundësin që ne bugjetin që se do të miratohet, të kemi mundësin që të alokoj mjetët se të ndoj mjetët për këtë punë, ose varsësht se si me ndojmë në asët, dhe të hapën dhe mërët dhe të diskutojmë për këtë pikë. Në, Sami, një kështë tjetër është interesu për diskutuar për razë ditës, Ndë që kërësus fëndet për fjallin nga rektorë, fëndet për fjallin, realisht kalumën kam thonë edhe po mduhet para kësaj seancës, kër është votu propozimi se për këtë lindjeve, prej kolegën dëruar nuk kam thonë që jenë propozimi populiste. Arsujet se duhet me votu, sepse asë kush për neve kam thonë këtër nuk delë kundër se ka përnë me pare të ekzekutive, gjithë mëne që imdojnë se problem. Ta është përdojnë në shka tjetër që përkim të lëshë dhe përbësit që asë në kretari, asë drejtori financë dhe drejtori nuk përnijen njën këto propozimet, unë sepse e din që ka përnë me pare të jona.
E propozimi e shefi grupit parlamentor u pajtore me ato po që du me shtu nëse ka mundësi që mjetët do mëzët të shkojnë në ata që kanë asistencën sociale të pandemija, nëse do mëzët një të prekon me Covid-in. Por që ato tash me ndryshu në kërë këmdo propozimin atër që nuk bënë me fond kjo prej 100 e përkandon, sepse edhe në atë kush dosh me fond, pra po shte keqe kjo në aspektin populist, që për thëmë, por nuk është dosh me fond edhe për ata që kanë. Fatbarësisht në familjen time do më dhe ka linje këtë ditë dhe inshallah me fat se gjithë tjerë të me jetë gjatë, por që pse për thëmë këto? Arsye pse është kjo, sepse ata i kanë fund mirë të fëmijët. Po çka të merë do më dhe barazohet edhe kjo që është me i afërmi jem që i kanë 4-5 rruga në shpisi, për ajtë në përfond që është me rasë social. Kështu është doshtë me mendu ato kërë kemi bo mendim? Andaj ne imi këtu që me zgjotë seancët. Në zgjotë ma gjatë me fond këto. Jo është me thomi të u dha propozimi që u dore me dhe i këpituj. Se këta janë ata të shqe kanë të rjoshtë për bodhë me të zemë. Ne jem për me regullu jetën më të mirë qytetarë me bodhë të këtu. Ka me posë ma djetë punë. Vesh më të këtu. Po buke ka dojnë në sekim. Pajtona me to që dha propozimin këtu, zetë një. Sepse, edhe me veselin pajtona atë ku tha që ka me fëtë ma herë të fond që kena punë mirë. Në e dim që edhe kështu është mbyllë, edhe në stanë tërë, në mbyllë, tjera, tjera. Pa e ka qenë e hapur, apo i ka morë 400 mjerë para kësoj saunës. Ja kemi ndo prej këtujt, ja kemi ndo 400 mjerë. Dhe nëse duhet vazhdimisht me ndo pare për atë drejtëri, mjerë këtë drejtëri tjera që jenë këtu. Kësus, unë e për propozoj që, për shtoj propozimin e shefit klubit parlamentar që opse më lejohet që, do mëzdërë 50 eshen që jënë, të futet 100 euro për ata që janë të prekur me Covid në gjendën e asistencës sociale. Apo, nuk e kam për populizm, si që nishtë për thamë, shtes tjetë aja që ata të futet në bërë. Sepse, e tha shefi i vetë vendosë, e merë kjo një pak, e barë e në bërë. Po shka me thjeshtu, alo, do të futet se pika rande ditës, gjatë diskotimit mundu me formulim, me koordinu pa. Do me thonë, me pru një përfëndim edhe në ta shka për thutin. Po të bojmë edhe kështu një si rande ditë. A po të putu me to. Të bojmë si kur marveshje mirë koptimi një anë me tjetërë, më zdojmë propozime populiste që në dalë atjetë për një shkepë. Unë vezo sa mi janë në Facebook atje, edhe ashtë propozime, e handë në forën që ta, votu në plome edhe i falendrojmë në asamblejës. Dhe qka bërë, pare se kërkën të një njësë rejës. A, me nëzija të në dhashë atje, propozime. Për e me për thamë në mërë të një. Për jetë, për samim. Për jo si për të të gjëshamë të që se kërti këmë e rafë. Shtesa, e për në regullë. A, për në regullë. Por të dhe, e le di ona budini asë. Për shëndit atërët për të gjithë pranishmet, për kryetarin, kryesusin, sorry, nën kryetarin, kryesusin, me ndova kryetarin e subjektet. Pasi vishë në mësuar ashtu në terma kryetarin e subjektet. Për ekzekutivin, për asamblejësat e për të gjithë shoqërit civile, ju përgëzoj shumë për punën në këto 16 ditë aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore dhe shpresoj që kjo të vazhdoj jo vetëm 16 ditë, po gjatë gjithë vitit, sepse familjet shqiptare duke paraqikuar, duke hequr atë mentalitetin e keq që kemi ka shprapambetur, kemi nevoj për këto lloj sensibilizimesh. Nëse kthehemi te pika e rendit të ditës, njëherë disha me qartësu një paqartësi që u tha më herët nga kolega im. Drejtoresha ka potencuar dhe ka thënë, unë kam mjete për pako mjekësore, nuk ka thënë që kam pako për, nuk ka thënë që kam mjete për projekte madhore. Dhe kur janë dalë ato 400 euro, ne me ilaçe për persona të prekur me Covid. Dhe ajo gjatë gjithë kohës ka thënë, unë kam pako mjekësore, por po më duhen para për që këmë thëjat. Dhe kemi ardhë të pika që nuk ka thënë asnjëherë drejtoresha që unë kam pare me bollëk dhe nuk kam nevojë. Po ajo nuk ka pare për projekte madhore dhe këto që i po i përmendi koleg, për që këmë thëjat. Në rast se ne ato 400 euro që i kemi dhënë, për deri sa barna po kina, ne mundemi me i destinu bashkë për që këmë thëja është në zidhje problemit. 400 euro më shku në për që këmë thëja. Pra dhe në rast se doni me i vendos për familje që janë të prekura nga Covid-i dhe mi janë dhënë atyre nga një sasi për se cilin individ për sëri është okej. Por t'jemi qartë, drejtoresha asnjëherë nuk ka thënë që unë kam shumë pare dhe mundem të bëj rinovim ku ta preki projektin. E dyta, kisha dashur prej kolegëve të mi, ju kisha lutë edhe njëherë dhe shpotencuar që sa e sa herë. Mos hajdi në momentin e fundit me propozime, sepse kemi pas sa tha, prej seancës së kaluar, deri sot është një muaj. KPF-ja ka qënë para 2 javësh. Me gjitha të jemi të gjithë banor qytetit Mitrovicës, kemi mundësi dhe paraprakisht me bisedu me ekzekutivin, me shikon në disa raste nëse këto propozimet që ne po japi janë të realizushme apo jo. Mos hajdeni se cilën herë me propozime, një skuadre të futbollit japim sot 2000 euro,
Ne të tjera dalim në pozitë palakmushme si individ edhe si subjekte. Nuk jemi që i lëmë pavotuar, sepse në fund fare jemi zgjedhur nga populli. Po nuk mundemi me lënë edhe t'i votojmë ku do t'i qenë pare se cilën herë. Mos hajdini me propozime aty për atyve që japim pare. Duhet me ditë ku me i gjetë e mos me i vendosë kolegët ta në sikletë. Falënderit, Elidona. Dhe ja parve të kërgandë s'ka ma... Hare, me qenë që... Jemi referendit ditës, ju lukë në koncentrona. Ndërruar përsëresh, unë kam shumë respekt edhe e di që nuk nge shkulltan. Në Komitet për Politikë e Financa nuk e marrë pjesë. Unë nuk fola që dritorisha ka thonë në kërgandë. Në Komitet për Politikë e Financa. Dëshkëtori... Komitet për Politikë e Financa, kur kemi hynë në mendo pakon, që kemi shku, aty dënjeti është dëshmitar, sa herë kena dëndu, dhe ka dëndu dënjeti, jo na, jemi shumë sinqerë. Ta kemi shefa. Ta kemi. Po në rejtëm dhe, okej. Vi bojë litë, jo na, nuk ka marrë pjesë, ta kemi, për që do të në që... E, për tash, për që të kësha fjolë, në në që ajë, ka dëndu dënjeti një 5 herë. Të pakte mindometër ma shërë. Po aso gollë e kuve që kja nuk ka qenë edicionë, këtë që përgjënë. Po ju po pajtur që takime shefa nga hongë kështë. Falemderit. Po, falemderit. Va farandit ditës, ju lutëm nëse s'keni diska të rejë me thonë, urna të njëtë. Se sot 2 vjetë, më kujtuat kore kemi qenë në të njëtën sa onës, për para datës e 28 nëtorit, kur ne këtu së bashku, mas një debati, kemi aprovu rekomandimin drejtuar komunës për me vendosë shtatorin e komandantit legendare Demi Ashari. Ka pas ku mërëna 3 mujve me njësë procedurat dhe sët 2 vjetë Mitrovicës i mungan shtatorja e legendarit Demi Ashari. Andaj, unë du me propozu dhe si pik prap vendosin e shtatorës e komandantit legendar Demi Ashari. Falemderit. Orna në ndrëtar. Parafrisë. Falemderit, Kristus. Paran, shtatë me i shku. Të ndëruar atë sami blejesit dhe ekzekutiv. Sparin emrin të personal ekzekutivit, o amendje dhe në emrin juve, dëshëroj të shpenë gushlim e arditës për umbjen e babaj, i cilin kështështë ka qenë edhe asamblejesit i kuvendit Komunat Mitrovicës, në cilat u në kalume të tonë. Në anën tjetër, veç një qarim njësret për klubet sportive, edhe për volejbol, që nështë ajo nuk e dini, po nuk ka jo që nuk e paguim ka i transport për klub. Dhe më thënë një pjesë modhe transporteve, edhe për futbol, edhe basketbol, edhe volejbol, edhe handbol, paguhën prej bugjetit ose të kabinetit ose të DKRS-ës e që nuk janë pjesë e thireve që i kanë marrë ata një jetet. Në anën tjetër, edhe një herë po du me juve, me diskutu edhe me sharu punën e pikës fundit që këna pasë mbledhë në kalume, punën e kecit. Edhe një herë, nazi nuk ka qenë atë ditë. Po më interesën, a ka nevoj edhe njëre me shti prav, apo se atë ditë nga ka mbetë, ka përfundu mledja pak si e mjegulluar. Ka votuë, ma këna votuë? Po, në regullë, këna votuë, atë ditë për kablot në doksore të kecit. Po, neve në ufatë që nuk ka kaljume. Tash, po më interesën, se atë ditë kanë qenë 18 planishëm, 17 kanë votuë, një nuk ka morë pjesë fare në votim. A konsiderot kvorum edhe aji që s'ka votu. Në kërëtarë për me konstatu e më në këtë. Po, në ose është mundet me më këshillu mu personalisht. Ani? Po. Pra ndaj unë atë ditë këmë konstatu si pas regulores dhe si pas ligjit të cilat e përfaqëtën të vërmën e votimit. Ku thëtë? Gjdo antari kuvendit, i cili merë pjesë në votim, konsiderohet korum. Dërsa gjitha ta të cilë nuk jenë praneshëm dhe nuk marrin pjesë në votim, të malon nuk logaritë në votë, pra ndaj atë ditë, ka qenë praneshëm të të mëjtë,
Domthon ka pas kurëm për të vazhdu me procedurën e votimit, mirë për në votim kanë marrë pjesë vetëm 17. Edhe kjo orë në fund si konstatim se një propozim nuk mund kalet me 17 vota. Domthon nuk është këtë rregullor. Domthon nuk ka kalu. Domthon ka qenë konstatim i drejt i kuvendit atë ditë, sepse këtë sqarim, si pas gjitha gjosa, keni tentu me lip edhe ministri, për prapë përfundimi ka orë dhe njëjtë me ato shka realishtu ne kom konstatuar në kogant, po, prandaj, onë me të letë përgjëtsia dhe ku tonë që i këtë propozim nuk kalet, sepse nuk ka patë vot mjaftushme për të vazhdu matutje, po nëse ju keni propozim prapë me rëfut në rendit jo, dhe... Jo, normal që se konstatuar që nuk ka patë, se nuk ka kalu, unë kësha posë edhe njerë me ndëgju vullnetin e ansambleze, sepse po vjen dimni dhe ato shpia në kanë me të shtërë, te dim, a janë vullnet që me dhe njerë me diskutu këtë qështë. Po ma disa, pa që fikë. Po të më interesan pa që fikë, pa që një 7 mui me re, ne kena. Në këto, a një dhe në të dhe se një në kërë në të dhe zinë si dhe një në kërë. E gjëtë në shumë? E gjëtë në posë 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 Nërkurë është një gjohë, me jetë është me vejë. Por të bërë është kërësu, si se të ima me është të thonë. Bërë në ashtë, hajtë bërë në ashtë. Jo, jo. Ma bërë në ashtë. Gjipërë, kërdojnë. Dhe... Bërë në ashtë. Mësë... Blin... Tërë. Tërë. E kjo. A po bërë të në ashtë. Nuk i ka morë vota asë refuzuse, po që se refuzuse është i tjetër. Mos ishtë mirë akume shumë vota, shumë që është i tjetër. Këtë ratë në papatë vota, në shumë, mund të përshumë. Në tregë. Në të veç përstëri të votinë në kërëndi. Të më thonë, atë nësë. Në të drejtë në adinë, mund të këtë pak. Po se do që tjetë prejgu, vjetë për ne kemi pot rostet të tila me x rostet në seancët e kuvendit ku të mund s'ka pot pjesë marrje në vëtim për një qështë i caktume dhe konsideru që i ku ka lërë në propozim. Edhe nëse tash, kushtimisht po tash ka me vlejtë për to atër, në duhet mi këtë dhe një 50 vendime të seancëve të mahershme, mi bot lichme edhe me hitë matutje. Mirë po, sinqerisht për dhe me përgjithsi shumë të lartë. Edhe morale, edhe profesionale, edhe në këshilla pe zyre se sekretarisë që realisht janë gjithëherë në kryet të tyres, edhe ka dhëmë jashtë zakonisht një kontribut mirë, po edhe me këshilla dhe rekomandimet e ministrisë dhe zyrtarit i cilë është përgjithë për me mbikëqyrë punën e kovendit, do më dhëmë edhe i ka orë në një gjithë konstatim qëfore realisht e kemi pru ose e kom druat ditë. Pas vëtimit në seansë, mirë po, nëse realisht, ekzekutivi është interesuar për të përcedu matutja, absolut. Jo ekzekutivi, ose që dhe antari kuvendit që është interesuar me propozu për rendite. Kini të drejtë, absolut, është në drejtët e juve, në mirë po, taj është që është jëvëmejtët kuvendit për me jetës matutje. Por në... Unë nuk... A ditë nuk kam marrë pjesë vëtim. Me flëtë bindje dhe me përgjësi morale nuk ka marrë pjesë votim, por vetë me në arsishë. Zdo vendim që është këtyjë 2 herë ose 3 herë në kuvend, aj vendim ka qenë i dëmë shumë për shtetarët e Mitrovicës. I ndërrumë në kryetarë. Ju kujtohet mirë që është ja e parkingut. Ke pas tonë që po rëzikohen banorët, mundet më shemë me shku 2 katë në tokë. Ke thonë që në herën e parë, ke thonë, duhet me posë gjelbrim. Ku është gjelbrimit të parkingu këtë? A po rizikohen të ashtë mitë ma shumë pekereve që parkingu po shvizohet edhe mi tokë edhe në ndokë? Nuk është gjelbrimit. Të dytëm, unë për këtë pikë, du së qarim prej theje, pse më kërcënove që nuk votova? Dhe qka ke ajo fjole jotja, kur s'ki me marë që ato që po menanë? Qa ke me ndu dhe qa ke më deshtu në me marë? Dhe në qovë se ti ke qëtë njerës, më ju dhonë qka dojnë, për në përti në rëndikës shtini, po unë nuk e di qka ke a i kërsnim dhe i mehe. Unë po du publikisht më tonë, qka ke deshtë me thonë me atjojnë, nuk i mi marë që ato që mi dërë, për zemë për thonë, ku halal muskoft e tjera e tjera. Seancë nuk kanë dojnë? Jo, kanë dojnë dhe jashtë seancë e kurim dojnë për jashtë. Në kërë qërë një me zëjëti, urna, në nërëtorë. Refodja në.
Si që tha sekretaria, kjo është pjesë e rendit ditës, në dhe vetëm kërkohet votimi, ashtë pika e fundit e rendit ditës, ajo nuk e di, nuk vendosi unë. Për projektet edhe të garazhimit në ndoksor, ashtu është qysh kom thonë, ashtu ka dalë, është vetëm një katë në ndokë, se kur ka tentu katën e dytë, ka do që rezik, edhe këthyn katën e parë, edhe unë jam shumë rahat me atë vendim, edhe me atë ide, edhe gjithbrimit do të ndodhë, pa është përgjithsie jonë, nuk o përgjithsie e asamblezve. O është përgjithsie ekzekutive të ke fundit që nesër ja jetë qytetarët dhe qytetarët e kërkona përgjithsi. Përgjithsirët, dhe se keni diçka rëthërandi ditës, orma? Përshëndetje për të gjithë, me qëtë respektin për kolegon profesorin e nderuar, kisha pas një varë pytjesh për një pjesë diskutimit, një dhe me një pjesë diskutimit që posa të qëtësoj. Përmend ma herat që se cila pikë e randit ditës që është rikthy në kuvend për rishqërtim, për ka si është për rivotim, që me ndoj, besoj shumë që ka qenë për të mirë në qëtëtorve, kolegë potencoj që pas ka pos, respektivisht pas ka pos totalisht qëndrim në kundërt, kur është vën praktik, atër pytit e mi janë lidhe me këtë pjesë të diskutimit janë. Ku është dëmje që përqusë të rrymës, përqusë të, të thonë, të kecët, të hynën si përfoqe, ku është dëmje që komuna e Mitrovicës të mos shkojnë në humbje, për deri sa pjesë këti materiali është që komuna e Mitrovicës nuk do të shkojnë në humbje, ku është dëmje që qytetarët e Mitrovicës të kejnë lëvizje më të lirë gjatë rrugës, edhe realisht të në përgjigje të në kësha dosh me i dëgju, për pjesën e diskutimit që ju thatë, kur pika të randit ditës, për sëri i këthejnë në votim. Unë e së është nërën ditë o shëfë, në që se... Po, po, faktirë, po, në në besë në... Falëndejë, Jezus, për ndetje për të gjithë. Pas vendimit kuvendit për miratim planin qëvillimor komunal ku bazë të vendimit që është dërgun Ministrinë e Pushtetit Lokal, dhe konë është këtë përgjithja që për shkak të tëso pika, të këtra mbula, dhe të pika 3 vendimit kuvendit, planin zhvillimor komunal duhet të përmisohet, ose vendimi për planin zhvillimor komunal duhet të përmisohet, për ndryshe planin si dokument ose si projekt, mbetet i til, atëherë të pika 3 e këti vendimi, ne gjithë së bashku e mërëm një vendim për që të obliguat drejtëria urbanizmit që të trajtoj rrugën Ali Zeneli dhe Lahë Limoni me prioritet mirë, po përshka këtë ligjit në biplanifikimin apsinor, ashtu se qysh edhe adet u da përdum që kjo pikë ose të shkonë si pikë e reja rendit ditës, që mos të futët në vendimin për planin zhvillimor komunal, atëherë unë sot kësha desht me bojnë të diskutim edhe kësoj pikë e mënyrë që të dim se apo shkojna me 2 pika të rendit ditës ose të ljarbojna këtë pikën 3 të vendimit nga vendimin, bimiratimin e planet zhvillimor komunal dhe të shkohet me 2 pika të ndome, mënyrë që... Drejtar, do më dhëmë, ka mundësi se pas nëse që në kodër një të spikë më merë 2 vendive ndryshme, të qështë që lidhe me pikën. Do më dhëmë, s'ka nevoj me di pike re tjetër shtesë, po në kodër qasoj pike, mund diskutohen 2 qashtje, dhe më erën vendime për 2... Jo, une kuptoj e se dhe dhe të pajtu në këtë formë, mirë, po përshatë se ministria... Po e vendime të ndryshme. Mirë, po përshatë se ministria në përgjizjen e vetë tha që planin zhvillimor komunal nuk duhet të ketë asë një obligim tjetër për vetë se miratimit dokumentit final, për ta dhe propozova që mund ndo, ose nëse menohet me trajtu me prioritet atë rrugë, me ndohë si vendim, për ndryshë në qëfëse nazi thëtë që mundëm me hjek vetëm obligimin e me vazhdu me formën e njej, atëherë për mu është në regullë dhe kjo. Po mundësi që mu respektuë rekomandimi i ministris, që mu respektuë plani zhvillimor ku vendimin mos me bërt asë një ngarkes implikim për këtë qashtje, dhe të njëtë në kohë më mirë një vendim për prioritetin që ne atete kemi shtije, të mamë, një vendimet ndryshme, kodër një pike. Vendimit
100%, unë ekë për plan. Po, për plan dhe kjo e vendimi tjetër për këtë qashtje tjetër. Me një pikë tani ditës? Po. Ok, në rregull. Një jetën pikë, rregull. Se pandemi. Po. Okej. A ka dikush tjetër nga antarët e kuvendit që është interesu me diskutu rrëth rendit ditës, edhe pse si pas regulores, do me thonë, jo, sabi, realisht, one po të thëmë ty, po kjo nuk lehen vetëm për ty, lehen për se cilin për e antarëve të kuvendit. Jo, në gësoj që edhe një pjesë e këti kuvendit, pa prea shtim, dhash. Jo, ma keni dhe në pësë imin, me rizat. Urna sami. Dhe shumë në zëndë të shohë që të ketë, kështu po të të për kalimit Vrenicës. Nëse për besojna, po dhe të flasim nga për tema tjera që në qenë shumë pak të rëndësishme, te kjo pika që dha në nëzbetoni pësej që është rëndësishme, dhe përdo propozimin më pjerin, po pësej dhe i tash që është dorë grupët më ullë dhe me bisendua, sepse duhet me kalim se nuk metën atje shpijas të tje, dhe runa të të nga këtu e kanë vonjes pare atje, dhe se do është me ndalu, do është me ndalu ma herë, e rasti i froshe, ku e shpijtë atje. Po, nesër komunësi në gjithë shkolla e tjetra, së la me eksë përse pare gjithëvejtë. Në avgjim të absolutisht në dikush është shtabi emergent për pandemi dhe i përfasur së kokët. Për të zotit desi njështë në Mitrovic, se të vojnë 50 rase për të zotit në Mitrovic, në ka dhe të padit gjokë, kush e në atë ekipit, cilat e në masat që po merë, në tjere tjere, për një me, për mu është haram që ke pun që për një qëto, pa përse edhe për një vetonga. Absolutisht, gjithë transisht pika të rrasi tijtë, cëla të rrasi dhe të për arsimi pika 2-3 metrë, 5 metrë të atje, për arsimi. Drejtori du të bërë nuk dhjetë për paraneve, kjo po, nuk më dhjetë për paraneve tonëve. Qa ka ndërmohat dhe qa s'ka ndërmohat? Në rrinë që 2 ori e rakonon, absolutisht ku një mos për posë mos ka dhe qikë i për qikë. Në arsimi qa s'kote se vekur qa s'kote qonë. Dhe në njësë kërë më shku shpeton qëto, fri shtuit. Po më shkruaj në izolim na. Jo, unë të provoj me zonën që rrim. Faleminderit Sami. Jo, po për faleminderit, po të faleminderit për kontributin që dha, po ai të ndrojë. Jo, po rrim të së ditë me kod tema pesë para sekve. Ah, faleminderit. Jo, faleminderit atë kalim tek propozimet. Randi ditës realisht është një rregullore që në bazë të rregullores bëhet renditja e pikave të randit ditës sipas peshës. Domthonë realisht te raportet e drejtërive shkojnë zakonisht ka fundin, sepse kështu është një regulore që në obligon njëve mi bo një farë renditje formali. Mirë po është edhe vëllënet i kuvendit, atë me lëmë 18-ën, atë me qitë pare. Êshtë krejtë që është e juja, nuk është qështje taj e juja. Kjo është qështje teknike për cëllë neve në obligon një regulore me bo hartimi nëse renditjen e pika të rendit ditë, skaluj me propozimet konkrete. Urna përësërishë. Deshtë të di që pika që propozoj Arafi, a të tek kërën të ditës ajo? Në përre të lajë. Unë për veti, në që në aspekti që kam, përse në klub sportiv, unë për veti nuk kësha mujt me thonë që me shti në rëndë dite një klub i cilë me në gjipë e zero. A i klub, Mitrovic, i vetë një klub që është përëzorizu, me mjetë e shumë loja, më nëna si të qyteti është të klub i volim o dhe stek i Ferro dhe Mitrovic. E ku është asha i e këtu? Ku e vajza cëllë ka në garu në ato? Që në martu, një ligë, një shkurë për klub e tjera, përshka të mos penagjimi. Edhe ta këtë një për të dinë shumë, ma që mëllë, 1500 në soj ishte e shumë. Për kërë? Dhe të hele randitës e disikuje. Për kërë? Ja, më në mështi randitës. Në gërte dhe ne, dhe ne si asambleje, po dolim, po si ta gjotë të kush. Të kush po dolë po lijë pore. Jo që mi tërzu për të qytetit. Jo mi tërzu për të tërqeqen ati në klubi. Drejtori po heshtë, ka pore, kështu mirë është? Heshtë e apajtore? Kujtë ka të qohatë të kemi... Kujtë sukseset, qëllë, unë e kisha sponsorizu një klub që dhe posë sukses. Kujtë këtë burë? Kujtë e burë shurje, edhe përshka për mos me në gjithë. E ka bu një propozemi zë jetit pak më herë. Te bujna një komision, ti me në gjojna bordë të klubet. Kujtë në përjapin pare? Kujtë në përjapin pare edhe bizneset i Petrovicës? Jo vishë komuna.
Edhe i ka bu burë me private, kur që ato për me tu? Sukseset janë zero. Oshë mirë të, ne si komunë, të menagjojmë një situatë dhe në sportit, një komunitit i sportit. Tu kur që da që këtë dërë përbar, kur da që këtë dërë përly. E ku i rezultatët? Une jam për një propozim me vendim unë i plëmë që ka një menagjit sukseset, që ka sukseset në veprim. Jo, një klub në shuri, një klub ka qenë elit klubi i Mitrovicës. Përveç Skanderoj ka qenë një një matëlar të i kam në ka qenë. Unë e dhja klub, të në zonë se kreti kompozë. Më shkak me lagjime të një qëtët. Pa një profesoresh, po 5 njohën për shtetë, do një mi e falimën të Ukrajinë. Po një po për të të rëme falimën të Ukrajinë. Falimderet, profesoresh. Eja, komuna e ka... Falimderet, profesoresh. Kur asë një propozim që Klub është të tyrë në këtë kovend. Në cimë që janë ditës... Falemderit, turna... Që në sreti, mas në sreti, me rëtjollën vësën. Po ty... Falemderit, në sus... Kështë e para... Kështë një mandat që që e kërën, që kërën e kërën... Kërën që në zetë nuk në zdarishtë. Në arsjetaja për dërte që jëmë të me pus i krupin basë turistik Greqa, me 26 atorë në atë rritërë, i porë i Japonisë, që sështë e vërket me lëndinë me zonë i basketbolit, nuk tatë i zonë, në polje pavarësijin dhe sporta. Atere ka përmue, atere ka përmue, atere ka përmue, atere ka përmue, atere ka Në jërë kërtaj, edhe që onë klubër nëse që vrede. Lumi... Kërpjusko, të ima në sretë. Usë po marak, jo, parë një kunder argument në raport me propozimin tërë. Po ne di që shumë vetë kërpjë një kërështë kërëvesh të hova. Edi. Asa është për kolekte mi. Këtë ashtë ajo rafshi, kontërtuos, kërtesa, e po u. Që e përmjera. Aja do tjetë një kërani t'indës, dhe në tjetë nuk ka përma problemi që s'kallën. Falënderet. On e di që njeri jo kërë është i smurë. Do të një infosion, mjaja, për me ngrit, për me ngimuë. Edhe klubi i voleybol do është qasin si dojtë. Po së në shme mojtë një infosion në mos, të jetë mirë. On e di që të shme kërë një kërë një kërë Falemderit që brellë, urna, vesel, edhe përqje së votim propozimin. Drejte me thonë propozimin që edha Arabi, unë përqje veç për një sen, se jo një 16 dit aktivizim kunder dhungës baratit që njërë edhe projtjet drejta femnave, edhe u kërku për femna një 1.300 euro që s'mu dohte shumë. Shumë, pra ndaj unë tonë të zbatu që të 16 dit që kësha menu që atë porën një ndohë për dhjën. Gjinis e vërëbim shtetë, fem natë. Obedi, po e kena 16 jo me aktivizimet kërë dhëmë në zgrusë, që shtëm shtetet kërëja jo me reklama edhe me në mosë, në bandetë. I zeti u lajmru, urnaj zem, presëresha dhe u gëmë, që është janë diskutim. Realisht, profesoreshe është pa mikrofon, do të me ngritë zonin pak. Drejtora, ka më mundësimin ndëzgju për të flasëm na, përshkak se përboni zhurëm dhe nuk po... Realisht, profesoreshe nuk ka mikrofon. Nuk ka mikrofon dhe po fletë me një tonë pak matë nërë dhe po doko që është 100% kondrë kësojna. Jo. Unë e mora me arsëtu profesoreshën dhe me arsëtu propozimin e në stretit mikrofonin, masë që ka mikrofon këtu. Askush nuk është kundër propozimit në dimesës klubit volejbolistik Drekqa. Ato që tha profesoreshën, në me qëndrojnë, kesh menazhimi ka qenë, por ju vetëm aty, nëse cilat klube. Nëse cilat klube në qytetit Mitrovicës ka qenë kesh menazhimi, falë neve, falë pak drejtërisë sportet e njësë dhe kulturës, kështët me rrasë, sëpse si kena përcjellë kuvendet e që kuvendet të tyneve asë njëherë dhe s'ka mojt asë kosh kuvend. Unë pa propozojë që le tjetë pike rënditës, të diskutojnë në të ardhë, kur të jam pike rënditës, qitët në votim dhe vazhdojmë tukje. Falënderit dhe kryesus për fjallim, për përnime, veç më pata qef.
Faleminderit për këtë tributin, zot. Urna profesorit. Edhe ju asambles. Nuk jam kundër orëve. Me dhon. Absolut. Unë di atë klub, e një atë klub. Para ta po thon. Nuk asambles. Nuk po menaxhohet të pëmëdhime të klubi. Unë nuk po di ku po shkojnë borët. Nuk jam për mos pjedhën prapë. Por ne dhe është mirë me të hyrë në thartë, asur një komision të regulluen asarët mrena. Se porët po jepën rezultatit zero. Porët po jepën lëjtorë të papira shduke. Ta shaj të kumjetë në fmi. Nuk jam për mos pjedhën i mu. Zhdo klubë. Absolut, njëtën tajmë, s'ku me po kur zonë tajmë këdër ndime s'pi klubi sportiv. Kur? Po jëmë të zonë që atë klubi një fort mirë, edhe të mëdhime të klubi ku ka qenë ku ka rohë, edhe me qëtë atë investime që në fundë tajmë. Që kjo është tajmë? Faleminderit, profesorish, atër kalim tek propozimit konkrete, qës në vetim propozim, vërtet propozimin që themelohet komisioni për hartimin e rregullorës për kujdesin dhe mbrojtjen e fëmijës, kush është që kjo pikë futet në randite. Themelimi komisioni për hartimin e rregullorës për kujdesin dhe mbrojtjen e fëmijës. Kështë e vasa ka këndër. Ka qenë propozimi jam, në pashmonim me një organizat, është bom një artimi një regulores, i cilë është në harmoni tash me ligjet në fuqi. Edhe jena, a ka këndër, a tre abstenim. Me 25 vota për tre këndër kalem si propozim. Po ashtu propozimi tjetër është themelimi komisionit për hartimin e rregullorës komunale për bashkëpunimin e komunës me fshatra, lagje dhe vendbanime urbane. Kush është që edhe ky futet në renditje që të rregullohet edhe kjo çështje. Ako këndër abstenim, me 28 vota për kalem propozimi. Të që është ja... Në qatë të asamblisa, asamblisa në mështë forës grupe parë në faktanë, kanë anketë në një për shkabërë e kjukë, vështë qatë të e. Një 5 minuta këmë fojtë në fillim të seansës, kërë këmë po propozimin e këtyre tipika, ose mëse e njëva për obligim me shtjelua e para antarëve të kovendit. Edhe që është jene regulores për kujdesin dhe mbrojtjen e fëmijës dhe të regulorja për bashkëpunimin e komunës me fshatra, lagje dhe vendbanime urbane. Të çështja e propozimi për themelimin e komisionit për hartimin e rregullorës për mbrojtjen për kujdesin dhe mbrojtjen e fëmijës, thash, ne kemi një rregullore në fuqi të komunës ku rregulloria jon prap atëherë në bashkëpunim me disa organizata e kemi miratuar ku vend është një rregullore kryesisht e bazuar në konventat për drejtat dhe mbrojtjen e fëmijëve. Domthonë nuk ka pasur ligj, ka qenë. Në ndërkohë, Kuvendi i Kosovës ka miratuar ligjin për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve dhe kështu kanë filluar një organizatë ATRC në bashkëpunim edhe me disa fonde që mundjene të organizatave të jashtit, kanë filluar këtë projekt dhe në bashkëpunim me kuvendet e komunave, kanë fillu që domthonë kanë hartu draftin e një rregullore të re, të bazuar me këto ligjin e ri dhe gjithë ato udhëzimet administrative të cilat kanë dalë si derivate i këtij ligji, dhe kanë filluar kuvendet me miratuar rregulloren e re. E ka miratuar disa komuna, sa kujta me marë
vesh Gjakova, Prishtina, tash ishin në vërtet Ferizoj, tash ishin në Miratim, diskutim publik edhe disa komuna tjera, edhe ne e pom të arsyshëm që edhe ne të bëhëm e pjesë e kësoj rregullore dhe të pasalujmë të anën ligjore edhe si komuna Mitrovicës në raport me këtë qashtje, dhe unë e propozova që të mirohet komisioni i cili do të mirët me hartimin e kësoj rregullore. Fatë barësisht, si këtu ne i kemi një draft, edhe në basë të drafte, këj komision të është e zhvillon punën e vetë, e bën diskutimin publik dhe në fund e këthe në kovend për miratim të regulores të rritë, e me momentin kur miratohet regulore e rritë, e që fëqizon regulorin tjetër. Të qashtja tjetër, bashdo në kemi obligim ligjuar që ta harmonizujmë regulorin e rritë për themelimin e këshillave, shohrave dhe lagjeve të qytetit, që është në fuqi. Mirë po, ta është kanë dalë gjithë ullëzime të reja, të cilat i kanë obligu kuvendet e komunave dhe komunave që të harmonizojnë para një vitit. Edhe në brenda 6 mujë o dashë më kry, me qenë se ne dohet me vazhdu si procedurë, pra ndaj e vashtë arsyshim të si edhe në këtë qashtje ne të vazhdoj me qashtjen, të meluhet një komision, komisioni nalë dhe bën harmonizimin e regulores me gjitha këto rekomandimet të cilat i lëmë dhe prapë të jetë në kovend për miratim dhe hisë matuti, edhe që tash është thjeshtu të qashtje, se përpora është dhe të votuhet në parim në kovend, dhe në diskotim dhe të këthejt në votim final, tash nuk ka nevoj që një regulore të votuhet dyherë, themelohet komisioni, komisioni krynë gjitha procedurat edhe diskotimin publik edhe gjitha ato edhe në fund të këthejnë gjithherë të bashkëpunim e ekzekutivën edhe në fund të këthejnë në kovend për votim final edhe hecëm matutin. Në vëndë kjo kje që kjo shpjegimi njëjtë e që ndodhi ma herët, më shtine me përsëri, me të halalë. Po. Arët e cekë do me thonë që erë kjo regulore propozim i juaje. Ju si kryesu, si kuvendit komunal, normal që organizatat apo kush do qovë kur të sjellë një kërkes të akuvët me juve. Mundësisht të jemi parimore dhe mështë kemi emra të përveqëm, ose t'i lëmë vetit një punë që te ke propozu. Krejt organizatat e sili një kërkes, edhe kjo ka mujtë me shku dhe në KPF se ka qenë, do me thonë takimi, jo me informume që është në bajt pak ma herët, edhe letje që këta këshiltar komunal pebuj një punë të mirë edhe e votojnë asë e votojnë, është qështje jona. Po më se merë asë një herë kështu si me knaqësi me thonë që ishte, do me thonë, propozimi jote, sepse kërkesa ka ardhë dhe krejtë më vare, do me thonë, prej punës tonë. E na të gjithë jemi për regulore të fmive, sepse është e armja jonë. Veshtë jemi pak ma korekt kur të flasim ose kur të prezentojmë, diçka, falim dire. Falim dire, dhe unë, po po këta, së të skeqim të e praneshme. Jo, shumë e praneshme. Falemderit për ato vërejtet që la dhe, po në fillim dhash, propozimin për këto dy pika edhe shonë edhe shumë e vërtet që unë dhash, që s'ke ka kusht tjetër këto përveç me je, që i propozova këto dy pika 30 ditës. One nuk umba draft regulores, sepse ose kam atë farë mundësie, edhe nuk e kam atë farë kapaciteti që me hartu një regulore tjilë. O është një draft e egzistus, bos t'i drafti, të cilën është ofru nga atërë që një organizat, në bashkëpunim me muë, me kënë, në bashkëpunim me muë, sepse kom po ta kemë par njëve ta, në Prishtinë jemi taku, kemi diskutu për këtë qashtje, edhe më kanë lutë, a ka mundësi edhe Komuna Mitrovicës, Kovendi Komunës Mitrovicës, me vazhdu me një procedur të tilë, sepse është me interes për komunitetin, për komunën. Edhe one me knasije kom bo këtë farbune, sepse për këtë punë jemi gjithë në këto, mirë po normal se iniciativa ka orë prej tyne e është ty prej meje dhe i këto, është që është e kovendit ashtë atutje, ashtë kanë matutje ajo. Kjo ohi në rendite, mirë po sot i kemi bo të disa të lërime me idejnë që mu informu pak ma shumë, si zakonisht kërë i fillojmë në proces dëvatimet, nuk ka diskotim edhe nuk dhe jo mrapa, mirë po nuk ka korekti ka her me kesh përdojrë, thëmë kështu korekcine të tjerve. Vazhdojmë të këpropozimi tjetër,
Te çështja e hartimit rregullores komunale për organizimin e ekzekutivit, zoti nënkryetor, me qenë se sipas statutit të ri, brenda 6 muajve ekzekutivi duhet me fillu me ecë matutje, ndoshtit me themelu, në rrëgjë të vjeroj lomë për shansën tjetër, që ekzekutivi me orë me propozim edhe me ecë tutje, të propozimi i të njetit. Si të në piti e në në Bështetja financiare të të shmurve me COVID, nga 50 për shumë ata i caktojnë kodër të vendimit, mirë po në kam një konsultim rrës kësoj qashti veç me drejturin e financat. Të pika e fundit të rezervë, Zotit drejtar, a ka mundësi që këto qashtje që kanë implikim financiar më diskutu të fundi rezervë, apo fundi rezervë dhije që kanë përarsim edhe... Jo, jo. Përarsim që të tërë kërë përarsim. Përarsim që të tërë kërë përarsim. Përarsim që të tërë kërë përarsim. Veç e kam një pyjtje, mos e mene personale, veç ajnë ndjeni që na fund vitit, edhe sa dorë dita e fundit për zotime për mova dhe shumime edhe 12 ore dita e fund për subvencione. Nësë është numri të infektuarve të dikun 1.000, ka 5 dore bojnë... 1.500, edhe 5 dore bojnë 75 mjerë, do mëllon 2 sene, edhe me pas vite, mundu me diskutu të fundë rezervë, po probleme është të ekzekutive, nuk di nëse dikush dhe në njërë më në tërgu që është më ekzekutu, unë e vazhdoj, unë e për vetë nuk një një të mëgjë. Se dishe për fëmijë kur të eshe më atër për kompune, pashë që të e këmë të më fërë, se kam shumë personali me të, se me të që të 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 rolle. Vese të mikrofonë me rafionë e sami së të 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 Unë kam të jamë, që në pjohë është... Një propozit edhe për fëllurës pjellohore të i kruar. Ja, të një bërë. Drejtori, vesë një spjegim të thjeshtë, po besoj që drejtori u do është me thonë, po që unë e për të ndaj me ndimu drejtori. 15 vjetori është afati i fundit të zotime, 12 vjetori afati i fundit të zotimeve të mjetëve për subvencion. Në kategorinë e subvencionit. Shto? Ne sot e kemi seancën, vendimi përgatitet mas larti, po thujemi, deri të mërkurën. Të mërkurën vendoset ose protokolluat në Ministrinë e Pushtetit Lokal edhe shkojnë 15 dit. Që i bjen dikon i 14 ose i 15, mu këthy. Plus edhe 7 dit në vefaqe që i bjen dikon rrëth 20 vjetore vendimi bati plët fëqeshëm, kështu që nuk ka mundësi teorike vendimet të sotit për mështetje financiare mu e realizu për këtë vitë. Mund tjetë obligime për vitin e arshëm, po me sa dione, obligimet për vitin e arshëm nuk barten të subvencionet. Vendimet të subvencionet merën për këtë vitë dhe dojtë të realizuën këtë vitë. A kam drejtë e rajë? Shumë pa drejtë, të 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 2 orë për pëtëtimi që e granisë. Po të po kërë të sami. A mërë të orë të dujë të dujë. Po të po kërë të dujë të dujë. O, sami, edhe me posë parë, edhe me konë zotume, edhe me konë zotume që, data e fund të ekzekutimit pagesë është 24 vjetë. Unë nuk jëmë punë, në ma shumë se jo më jabo, probleme është të ekzekutimi. Sa i përgat për një leona, e që më përmen, është të vërte që apërbu, a dhe më po një shpallë, më më për dokumenta, dhe më afati fundit për dorëzim dokumentacionit është data e nesëme. Do në dhe 2 javë. Edhe një javë minimum i mërku komisionit me këshyra që në s'kanë regull, edhe unë apet kom dyshim, mos përmet në një pa ekzekutu për leonëve. 1500 vetë me COVID. Do të sesë repetyre me rrugjet një oftimi këto, me pru dokumentin bankar që nuk nëjë problemat, unë e veç nuk guzoj asë 10% me garantu, edhe nësa përbohet që ka ku më eksekutu. Kërësu se përmenë me vetë obligim për vitin e kanjum, unë së fajtura me ato, se në ishte 50 pjerë me i obligim të subvencionet për vitin e arshëm, o pak problem se Mitrovica për vitin e arshëm për këtë komunë Mitrovicës i ka 570 mjerë dhe subvencionet. Start ishte 50 mjë borç, po me se partijës 420 mjë.
më shkon me folë ma shumë personat okay. Të të ndjerë. Atër, kosh është që edhe kje pikë futet në randit dhe kosh është për? Hajde, diskutojte. Dhe diskutojte. Po, ma, ka pare. Vot net, vot dëshirë, vot, jetë të gjithë. A pat kondër, s'pat, vot unanime është miratu, kalim të këpropozimi tjetër i radhës. Nuk ka më cizër. Nuk ka më cimo radizu të renovimi e që këmë fëve. Da se gradu. Ja, ja, ja. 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 A ka këndër apse një me njëse një vëta? Je kur s'ke me posa? Që t'jetë sot i ymër të këndër. Që t'ashtë këmë të në shkru kur që t'i si me posa? Pas 20 vjetë, kur të t'i një për një po. Vesh nëse, shepo, vesh nëse më propozën së një të ju i bonë të të të. Nëse më propozën ju i bonë të të. A me së bjekë kam e të cilë dhejta. A po veç nga, veç nga, bona të njimi në vonë në vizës në ndosë, në që qërtojnë në lejë. Ja, jo, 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 Urna të një, të më vëllim shetë të bjo. Urna, urna. Pa uza. Fanderit kërësus. Si që thashtë edhe maherët, para 2 viteve, këj kuvend e ka rekomandu edhe e ka që si rekomandim vendosin e shtatorës e komandantit legendar Adem Jashari. Për para 28 nëntorit, të ati viti, jo, saksisht për para 17 shkurtit të ati viti, dhe u bënën 2 vite që aja shtatore nuk është të vendosur, edhe pse ka qenë një vendim unanimi gjithë kuvendit, mirë po për shkakt procedurës ne i kemi qusë e rekomandim dhe po besoj që ekzekutivi e ka përdorë këtë bazën ligjore që vendimi nuk e obligon, po rekomandimi thjesht ka qenë si rekomandim edhe nuk ka vendos. Mirë po, duke marrë parasysh edhe konsultimin me disa grupe tjera parlamentare, në këtë pikë, Petër Jeku për me propozu në seancën e radhës dhe me pusi vendim. Në seancën e radhës... Për matë ekzekutivi me procedura dhe Jeku ka shku? Ska shku hish, kërë për gjo s'ka në bo, edhe pas ta e marrëm si vendim, dhe ma ju marrë rekomandim për vendim, për me vendos shtaturën e Adem Jashari. Apruf? Faleminderit, faleminderit, Daniel. Atëherë, në ngërdora për propozën qatë pikën për kjecën e jërë. Po, baje, tash, veç me të rovat, në kopit, për varë për për njeve, në mojnë të njeve të rovit. Lindje dhe nashme se ka shumë, oshe, në dhejnë, dhejnë, në gjashtë orës, në kjerë. Kjerë, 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 Ajo vërtu në ngërdor, të e tërgjë në mërë dhe në tanë në variantët. Po hajtë se e votanë të e gjerë, hajtë se e votanë të e gjerë. A për komë në shumë, pesë. Një pesë të shumë se e votanë të e gjerë. E anë një të mujë ku? Osë të shumë. Mujë në ashtë, në shumë, që të që? Në shumë të shumë. Në shumë të shumë. O, ti këmë. Atër, radishtë edhe nëse ato dojtë me propozu prapë si pikë të në ditë është mështi, nëse ju radishtë një interesu në prapë mështi në latin të ditë mështi, në au të procedurë më të ditë. Po, shumë një ka është? Kërësus, a banë në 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 kërkishë? A banë në në kërkishë? A ka vullnet, që se nuk qitë e tërë, a ka vullnet për mujnë ashtë?
Po më që shë më nesë të cje këtë për? Po, më të bërë një agore, me një që ka presë për i atje. Më sështë ajë gore, më sështë areshtë për glasmi. Në kretorë. Po më të në kemë, së kanë në një mundë. Parlamentare ku një mundë ditë, me do të akurtu edhe me do konsultu seriosisht për këtë punë. Së është pjera e kohën si pëtësisëm, edhe seriosisht e ka nga degradurën si, që që mos e qëtë propozimin jam e mos e qëtë këtë sëmë. Zbot në umë dhe emë. Pa, 5 shtë, 5 shtë i mundë djetë, 5 shtë. Ndaj në pitë rësu e pas në unitetë. Me pas në unitetë që qështje më sje pura. Tako. Pajtu. Atër vazhdoj për tudi, kosh është që randit ditës të miratohet me këto pika edhe me pika të rrës të cilat u miratu. Kosh? Qa me ratu me mërë, që të të Atër pas pikës 17, vazhdojmë me pikën zëmëlimi komisionit për hartimin e rregullores për mbrojtjen e fëmis. 18, ngortet 19, pika tjetër e hartimi, zëmëlimi komisionit për hartimin e rregullores për shatra. Dhe kështu me rëndë syshu, u i miratu pika të rëndit ditës. Pas pikës 17 rënditën. Mirë është, mirë, hajtë. Kanë së më rëndërë në qenë. Po është shërë grupit dhe dhe shërë kjo të përgjë. Kosh është për rëndit ditës? Masë është një zeti më të lëmë. Masë është një zeti më të lëmë. Në statë që me votën anime është një miratu rëndit ditës, ka dhejmë të këpika e parë. Miratimi proces verbalit nga mblinë dhe e kaluar, a thotë një vëshvrejtja dhe soj qashtje. Jo, kësh është që të miratuar proces verbalit, kësh është për? Unë e kam vesh njohë që të në randitë nësë. Okej. Falimderit, konstatoj që me vot unanime është miratu proces verbali mbledhës rregullt kuvendit seansa 36. Kush është që të miratuhet ose a ka mredi dikush të rrëth proces verbali mbledhës urgjendit kuvendit komunës seansa 37. A ka kush në i vredje, s'ka. Orna. Ka mungu në seansa që nuk është dhe të të në rregull. Në rregull, e rregulloj. Valgonja. Valgonja të rratë. Atëherë, kosh është që të miratuhet proces verbali me vrejtje? Falënderit, konstatoj që me votën dhe në është miratu. Proces verbali nga mbledhja e urgjente e kuvendit komunës, seansa 38. A ka dikush vrejtje? Gabim është. Që të nëse, që të? Gabim është. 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 Vazhdoj. Gabim është. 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 Falënderit, bro. Ne da, ne hapoj drejtoreshës të administratës një kafe. Në regullë, vazhdojmë dutje me proces verbal në seansës. A ka kush vrejtje në së qështë? A të kush është që të miratuhet edhe proces verbal në seansës 38, kush është për? Konstate që me vëtë unanime është miratu, ka dhe në teknika dytë, propozim vendim për anonimin e vendimit për shoqatën Don Sindrom Kosova. Për shkak mungesës të sot dokumenta, Ministria ka kthy mbrapsht edhe ne e kemi për obligim me shfuqizu një vendim tillë. Kush është për shfuqizimin të këtij vendimit me rekomandimin e Ministrisë për shtetin lokal? Kjo është obligim ligjor, se realisht, ma dohet me kërfumë. A ka kontër? Apshte një? Në nëzër vota, për është shfoqizu vendimin në fjallë,
Kalim tek propozim edhim për plëcim ndryshimin e vendimit kuvendit komunës për miratimin e planë zhvillimor komunarit komunës së Mitrovicës e Jugut 2020-2028 me kërkes të me apëllës. Ata ka ndonë disa vërejtje për cilat ne duhet me harmonizu sot edhe me një regulluar si të tjilë me studje. Drejtar, urna fjallën e ki. Faleminderit, Kësus. Unë e përvec se sa i përket vërejtjeve të ministrisë, vërejtje rrëth dokumentit, planit zhvillimor komunal, përvec se rrëth vendimit të kuvendit në raport me planin. Kështë që është mirë veç që këj vendim të ajurnohet, planin ka qenë, dhe mund planin mbetet edhe ka qenë ajtë cili është, përvec vendimit të kuvendit edhe mbi bazë propozimit që e bona dhe maherët, për mua është në regullë gjithë qka mund të procedurët si tjilë. Me qenë se këto, drejtor, pej Ministrisë e Ambientit një nëmë disa vrejtje, është që është ja tek preambula dhe tek pika 3 ku thëtë që vendimi për miratimin e planë zhvillimor komunar nuk mund të bërt edhe obligime tjera. Do më të që është ja pikës drejtë, të që ne kemi një propozim konkret në raport me këtë që është për qëllën pat vëllënet atë ditë për me trajtuve me prioritet rrugën a 20 djetje dhe rrugën nga palestra të... Lanimoni. A ka propozim në raport me këtë që është... Mirë në qëtë se në dëmonë bazë të sekretarisë ku vendit në ardhëm për fundim që me një pikë trajnit ditës mund të merën dy vendime cilat do të në procedurë në ministri. Ata në qovë se vazhdojt kështu, merët vendimi rrëth planit zhvidimur, do mund rrëth planit zhvidimur komunar në shkonë si vendimi veçant, ndërsa vendimi rrëth obligimit drejtoris ndaj prioritetit ty në dy rrugve, shkonë si vendimi veçant, por drejtorin kjo është në regull, përvec se të qështja e konkluzionit rrëth pikjes të rrët vendimit kuvendit, nështë të këna avancu pak në raport me do ku është specifiku që tash të mëhon këtë vendim, duhet specifikuat që obliguat drejtoria planifikimit dhe urbanizmit që rrugën a 29 dhe të universiteti, ku në atë vendimin s'ka qenë, dhe rrugën Lahnimoni dhe të Duceja të trajtohet me përmbajtje, të trajtohet me prioritet dhe përmbajtje të njëjtë, sikur se në vendimin e kuvendit vitin 2011, është vendimi e cilë specifikën sakt se cila pjesë e rrugës duhet të futët në hapje të tashmuret edhe të vërejtim në animu pak e ko edhe në hard ku vendimi kuvendit vitit 2011 e ka specifiku sakt se cila pjesë është prioritet të hapet ndërsa tash duhet të rajtuhet edhe pjesë atjetër e cila ka mbetë pa u hapë. Nëse është e mundshme teknikisht edhe të vërejtim në të mëna jep një spjegim. Atëherë kështu, orë e zhvillimor komunal 2020-2028 do mund të harmonizohet me rekomandimet e ministrisë. Harmonizohet edhe tani e rregulloj. Do mund preambula të harmonizohet me 11.15 dhe 26 ligjet numër 04 faksin e blizë 174 për planifikimin hapsinor dhe dispozitat e ullëzimit administrativ numër 11 fraksin 2015 mbi elementet dhe kërkesat themelore për hartimin dhe zbatimin monitorimit e planë zhvillimor komunal. Dhe dhe vendimi nuk është pëllën përputhje nëse që kjo tjetra e regullon, dhe mëllon të harmonizohet me vërejtet të cilat i ka dhonë Ministria e Planifikimit Hapsinor. Kosh është që të miratohet me këto vërejtje plonë zhvillimor komunal? A ka këndër? A
hapsenin. Atër me 22 vota për 4 hapsenime ka vend propozimin. Drejtër të qysh ke propozimi konkret? Ningu në vete qësë në votim. Propozimi konkret është që kështë të kërësusë. Do thonë obliguat drejtoria për planifikim dhe urbanizum që rrugën Anezeneli deri të universiteti dhe rrugën Lahnimoni deri të Tuceja të trajtoj me prioritet dhe përmbajtë të tjenë njëjtë, si kurse në pikën nëmër 2 të vendimit kuvendit dë vitit 2011, ku në vitin 2011 është mirë vendim, që këto dy rrugë duhet hapen në bazë të planit të kaluar, mirë po ka qenë e selektume, nuk ka qenë deri në fund rrugës. Rruga është hap tash, ashtu se qysh është mirë vendimin 2011, mirë po ka mbet e pa hap në mbjesën, ku nuk e ka specifiku sakt që të shkohet deri të universiteti për rrugën Alizaneli dhe të shkohet deri të Tuceja për rrugën Lahnimoni. Pasha është në 2011 për me shku? Jo, 2011 është i njëti vendim që është ka mjerët tash, vetëm se ka qenë shumë parcial, nuk ka shku deri të universiteti. Tash, nëse bën edhe pak, për detaje, jënë edhe në skicën e planit regulativ urban 2011, këtu në të shfaqë në ekran, mundë të flerin të imi dhonë dhe do detoje cilat mundë në vetë se me letu këtë që është gjerë. Falem dhe e drejtar, atër e që është në votim, po orë. Më të kam qenë në mandatët, dhe në shpija e gëzimit. Po. Kam shumë e vërtet, kam shumë që aja rrugë do të madhë një të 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 biru, si ma të mendimit. Falem dhe e rëtë. Atër, po diskutime tjera. A ka diskutime tjetër? Atër kështë është edhe kjo propozim nga drejtoria urbanizmit të miratuhet? Ja, është për në kësë iniciatura. Për në kësë iniciatura. Një dhe. E meritanë. Po se e dhjelë me fatër e ju e për të kësë në regatë. A ka kontën? Abstenim. Abstenim. A 24 vota për në një abstenim, kalëm edhe kjo propozim vendim. Kalëm të këpika e 4 e renditë propozim vendim për dhenjën e prune së paleshmit komunës në shvërëzim a faqkur, kompanisë rajonale të mbetërinë e unitetit SHA pa procedurë konkurimi. Dhe bëllëm, është fjona për fabriken e reciklimit, që është e vërteta nëzë të një njëftimi cili ka orë nga Ministria për Shtetit Lokal, të është për gjitha prunat të cilat jemi të dytërum të përcilëm në kovend duhet të kënë disa dokumenta bazë për cilat kjellon nuk i ka, që është e vërteta, faktikësisht. Ku thëtë, nënda duhet të bashkanëgjitin edhe këtu dokumentet, certifikata e prunës, që rrëdi është tërë certifikata e prunës, vendimi para prak për dhenjen në shvërdzim a faq gjatë të prunës palyshmet komunës, vendim para prak në nuk kemi për këtë qështë, mund logaritit edhe vendimi sëndit si vendim që është pa procedurë përkërimi, vendimi i kuvendit komunal, referenca, thët, për adaj unë konsideraj që është me interes që ndëgjohemi, ju lutëm vendimet i kuvendit komunal, klapat, të referencat në dokumentet hapsinore e përfshirë në kuadrë të vendimi apo letrave konfirmuse e kryetarit komunës lidhën me referencen në dokumentin e planifikimit hapsinuar. Që është e vërteta, na nuk e kemi të këtë dokument, që realishtu e në dokumente bazë për cilat më tash Ministria nuk e lëshën asë një vendim të kuvendet pa i kompletu këtë dokumenta për me jesë matutje dhe të lista e miratuar nga kuvendit komunal. Do mëllon e prunave të cilat duhet jepit në shvëllëzumë. Realisht na nuk kemi një vendim në raport me këtë qoqët, nëse është, është jetë në treguhe ka tasëri, është fjolla për
Për unitetin, po, për fabriken e... Mire nashme. Një do më të më nego. A po për sus ka për e dorë? Që është në rëtet është mirë. A po për të një asë. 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 Një Unë ta drejtori i urbanizmit. Falemon kanë ndryshu në këtë vetë edhe të specifikimi ku thuat që prona ose objekti në këtë rast që pëse i për të shfrydzen duhet të jetë në listën e cila është votu në guvend në ko fjallën për vitin 2021 se për të njësa obligimin ndaj listës ka hi në fuqi në këtë vetë i bjen që deri në fund të viti mund të shkohet edhe pa qenë listën e prona dhonën shfrytëzim. Ndërsa prej viti 2021 duhet fillimisht të votohen në kuvend dhe në parim gjitha prona cilat pretendohen që kanë më dhonë shfrytëzim para datës 31 dhjetor dhe të vazhdohet me procedurën për dhonën shfrytëzim. Ndërsa në këtë rast, jenë procedu edhe kanë kalu prona dhonën të mund përmes kuvend dhonën shfrytëzim edhe pse nuk ka qenë në listën e cila është votu në guvend. Për ndryshe kjo si procedur nuk e nërë, e ta është për qështje të kompromisit. Po të vështë, në rrëndë është ne në rrëndë ditë e kemi vesh propozim vendimi, ku që s'kemi. Vesh kur farë materiali në do, tërveç certifikata edhe propozim vendimi. Për të edhe asë është projekti në farëforme, ditë kërë kemi bo rrënjën e ditës me kryetarën, a i ka insistu që prapë këtë futët në rrënjën e ditë, në fundën të është në mandatin e tina që me propozuar rrënjën e ditës, mirë bërën e këmë lutë që në raport me këtë qartë, kuvendi ka nevoj informata në detaje. Në e këna sekë, dhe s'ka arë kërë. Informata në detaje, për me ditë që ka rrënjështë përndodhë atje edhe me investimin. Që është dhe vërteta atje ka ndodhë në investim për vendim të kuvendit. Ka shumë anomalit të cilat ka ndodhë gjatë proceset për cilat është mirë visharu përfundimisht dhe me formalizu me vendimin e kuvendit matutje. Këtu bëhet ideje është e fjarë për një dhonë një shfrytëzim afatëshkurt. Do me dhonë afatëshkurt tje, po dhonë një shfrytëzim... Si i vazhdimit? Thonë pa procedurë prokurimit, të konkurimit për një afatë në mujë, apo në mëjtë. Tre mëjtë. Edhe është, do me dhonë, cilla të tjetë garanca nga ndërmarja uniteti në raport me këtë aseti cili i dërzohet në shfrytëzim. Do më dhonë ka shumë dilema për cila të rrët është kuvendi ka nevoj mos sharu. Edhe nga uniteti për, thëmë kështu, thëmë në raport me gjitha angazhimet dhe zëtimet që mëni mërë në raport me këtë qashti, mirë po edhe nga përpozusi, mi dhonë gjitha këto informata me investimin që kanë duhet ato, edhe me jetës matute, ne nuk jemi të interesum që realisht gjitha të investim që kanë duhet atje me milion në shku pashtë, që përse është e dhemshme. Mirë po edhe ideja që ti për 13 mujë me alonë unitetit dhe mas 13 mujë me qitë në Ankant, prap kjo është, unë e konsideraj skandal veti, sepse nuk mund është për një periud një kohore me alonë ndërmarjes ku i ti i aksionarë dhe mas një kohë me marë me qitë në Ankant, sepse ti de facto e devalvën investimin që ke bo, ose i epe të shrydzim me abon me të halal këtë si aset ndërmarjes, ku ti i aksionari me 60%, ose realisht do të me shfilu me procedura prefendimin në atë kuptimin që me qitë në Ankant publikë dhe kush ofrën gushte matë mira me marë në shfrytëzim. Pra ndaj gjitha këto në koncentrëri kemi nevoj në mirëdo në misarë për fundimisht që seansë kur të qesën votim, ku në fundit milon një zilje të qëndrushme kësoj qashti edhe me hisë të tje. Fjallin e ka i zeti, mas i zeti dë njëti. Realisht është e dyta herë që kjo pik një farforme po kërkohet për me ushty e nësë në një botim. E për me në vetë kryesus që investimi është
muna me vazhdu kryesus. Edhe ju asamblesë tjerë muna me vazhdu. Hajde vetë pak të ndrina pak qetë për votit, ndëgjojna diskutimet, se qështu të mos mi ndëgju diskutimet, veç pi qënje pi ullë një durët këtë palive, për ndëgjojni diskutimet ju lutën. Është realisht pikendishme për mu. Është investim 3-4 milion, saksesht nuk e di shumë në investimin. Është dyta herë e cila po të kërkohet në tërheksi pikë. Tek me fundit e fundit, kjo është një pilot projekt, se cili e dim na që ka është pilot projekti. 13 mujë, e shohëm se s'jush po hec, po besa besë nuk peqojnë apre në kojë shi këto, po e qojmë në shpiton. Në ndërmarja, uniteti është 61% aset i komunës Mitrovicës. Nuk jem të e që u kërkon, as jem të javon i privatnikët. Se di pse po ngecim, edhe po nalëm me kësi vendime një farforme politike ose inate personale. Unë kisha propozu që kjo pik me dalë në votim, dhe ju kisha lutë me votu se për ataj në thirën në të mirën e përgjithshme qytetarët. Falënderit, prof. Fjalën e kodën e Beslimi. Falënderit shumë, kryesus. Nuk e kam plan me ozgjot shumë që me këtë kësoj pike. Para dy sonsave kena pos këtë pikë dhe në bashkëpunim të plot asamble ekzekutiv në këtë rast. Unë si propozues i tërheqjes kësoj pike dhe kryetari Bahtiri si propozues i kësoj pike. Jena marrë vesh që në sonsën tjetër kur na vjen kjo pikë, që tu informata me qenë pjesë e pikës. Dhe marveshja nuk o ka implementu, gjithë shka që ka ka të bëjë me këtë pikë e ka një pikëpytje shumë të modhe, të fillu pe asë të kejtë procesit e deri në zhë, andaj, une mendoj që nuk është dita, as koha, as seansa e tuur për me o diskutu kjo pikë për deri sa nuk e kena informacionet të cilat nga është përndu për aty muje që i kanë marrë. Falënderit, zotë Sami. Realisht, është i thoni nga kuplit të mërë nësë më lejohet që mësit i mirë punë e lagë me posë e afran dhe e rrëndër, po i kje që të po përhajrë të aprishë, kur zdi. Nëse që të tjerë dikush ka lëburën të saj pike, pak ma keqë që dikush pas me kuptu, sepse unë jam kryesues Komisionit të Aksionerëve të autoritetet dhe kam për obligim për hir të qytetit me folë diçka. Po të kishë ndo gërmova në Shqipol, si që nëshë punë jetoj nuk ja kësha leju unë, me kretë fëqin që kësha pas, unë dhe kësha nëzit njerëzë që mos me ndodhe e që pëndodhe atje. Gjitha me durinë të qytetit më të rëvizën shkujnë e të në kushtovë. A ti ko banuar, ka dhe restoranë ku shkujmë nga përqef, po pëse nuk e kam ofër, unë nuk e probleme. Kështu bojnë na, shqiptarët. Në ndë, kushtë dhe që ka shku i ka vizituat në ndërmarit fabrika tje, ka njështë për të nësë është të vërtet që ka dhe që ka shkele, ka dhe kushtë që ishtë mojë tua, ja. A të të thëjmë këtë punë se nuk ka e tusë, për ka lënë dita dhe sajnë. Por që, duhet me ditë se cili për njeve këto, dhe data jashtë, destinimi e asaj fabrika tje që është, është për me nda të keqen me të mirën dhe diçka për të keqeve ma të vogër ka me shku nga rëmovat, po jo gjithë që ka me shku atje. Kjo është e bukur asaj, është e mirë asaj. A ka posë shkelje ligjore në procedura? E dinë mirë, mas shumë të ju që a jeni pushtet, pse keni heshtë deri sët rrëtë kësaj. Bili, bili, ata që po flasin mas shumë të du të me shku në përgjësi ligjore. Po, priktu i dhe në të njerës. E dinë shumë mirë që kur ka posë, diçka është do është me folë me erët, për jo sët, jo dje. Pse ka orë fundi mandatët me bojnë anë politikë. Letë e kemë shumë se cilë, mësë me votue, bon patriat, me votu, bon patriat. Se se në bëjtyne dhe shorë kuaj që ashtu. Po më pëthëm që, është mirë me po të vërtetat e kësajna, kush dhe që se ka dyshime, ka guxime dhe ka mundësinë ligjore, po dhe burninë se cilën e ta ka, letë shkojnë të prokurori, po ofër jenë. Në gjenë lakë, letë me fullë të dhe mësë me shku atje, nëse ka dyshime. Nuk ka dyshime, së është të vërtet që ka dyshime, a iqë absolutisht. Se po të shkojnë ishtë shku se cilën për juve, se cilën ishtë shkuve. Unë po kërkoj që kemi banë lëshime shumë, kemi bërë një amëshime më e madhe kur mungon drejtori i financave dhe vjen zyrtari i financave dhe merr fjalën këtu përpara neve pikën më të rëndësishme kur është për buxhetin, kështu ka ndodhur. Apo kemi hesh sepse kryesuesi ka thonë, në kryetari ka thonë, ok, pe kalojmë ke kalë.
e kemi kaluar. Kështu ka qenë për Ademin. Por që sot është këtu, kryeshefit, si dhe në kuftuar, i kom thonë, hajde se është pikë e rendit ditës, sqarën e diçka më shumë se si dijone. E nëse duhet me thonë, le ta fletë kryeshefit, për kërkojën për juve, asambleja për hirë të kohës që kemi kaluar bashkë 3 vite këtu, besoj që propozimin tem nuk e sjellni poshtë, le ta merr fjalën 2 minuta, 5 minuta, rreth kësaj pike flet kryeshefit, i ndërmarrës unitetit, cilën shumica e neve po thojmë që kena mirë pastrimin këtë ditë, në këtë kohë. A ka vrejtë e kohën në Gjermani me vrejtë, me shku atje, asa ti qytetarë të pajtuen me zëgjan. Për të pak të tjepë mundësi, nuk përkërkaj edhe në kërësur, si tjepët fjallja kryeshefit, për dhe riso kemi pas edhe rast të tjera kur kemi dhonë fjallë, edhe të tjerve që nuk kanë pas pezon në bazë regulore, nuk jenë të drejtë, kryeshefi është i juni, i Mitrovicës këtu, po banane Mitrovicë, po pim kafe vazhdimisht se cili pëndim përfshi ju dhe onë se cili pëndyne, dhe tash tjepët fjallja, besë që nuk shkeli shumë regulore, 5 minuta fjallja nuk është diqa keqë. Sabe, janë disa qashtë për cilat arendesh kryeshefi së njep informat, ekzekutivit, për cilat këta duhet më nëjë lomë si informat, ndërsa për kryeshefit në këtë rast, veç një sen kërgut, a ka kapacitete për me hecë matutje nëse arendesh kjo fabrik e reciklimit jepet në shfrizim. Ma neve në avinë vetëm një garancion, po që arendesht, këtë qashtë është dosh me sharu ekzekutivit, kryeshefin, edhe nesër mi bëtë të informatat të na, në detaje. Po ju arrejt është më në orë një propozim me një faqë. Një faqë, s'ko. Pak material, ko. Kur në fatin dhe të regaditet veselit. Faqëndet kësus, përshëndetje për gjithë franishmet, me qenë se po të ndërmen më kyqë heqë këtë temë, me ndova që po shkonë shumë shpejt edhe po kuptohet. Mirë po, ne jemi fakt përfaqësues të poplit. Dhe edhe në mledhen e kalume, kam mendu, edhe shpresoj që dhe tjertë kanë mendu që është interes i komunës që këtë që është të shtyhet për para. Mirë po, krejtë shka kemi kërku, që kemi kërku s'kjarime. Dhe ma në fund, nësë të zgjasëm shumë, ka ndohë që është bindë edhe kryetari që ka me i pru s'kjarimet. Ka me pru modelin se shka punohet në atë fabrikë, shka prodhen, a prodhen produkt, a s'prodhen, a shka prodhen, kurse ta është fund, delet, diso, individ, për interese personale, që po më vje mirë që i shprehen publikisht, dhe ta mështesin këtë ide, atëherë s'peshat rrugës. Kështë që mendimin për këtë qështje edhe kryesues i grupit, ne qëndrojmë rapa, fëndirë, s'po zjashma shumë. Me diskutua e kryeshefi, mirë po kam edhe një pytje në qofë se diskutanë. Si ka mundësi komuna Mitrovicës me 61% taksioneve të mështë të këtë kryesuesin e bordit në atë komision, në atë bord. Pra, na 61% i kena dhe nuk e kemë kryesuesin e bordit. Dhe na themi jemë aksionari kryesor. Dhe me leqë, të shkel ligji, me leqë kryesuesin bordit të akon investitorit që ka më shumë të aksionat, që ka më shumë të aksionat. 61% taksionet vjenë të Mitrovicës, dhe është akurisë që nuk është Mitrovicës. Kështë që të seme. Kështë që të seme. Kështë që të seme për detë, në më hadhon kërësusën? Kështë që të seme. Kërësusë. Kërësusë. Orna, që mërën? Kërësusë. Kompanija me dojnë. Jo fabrikë, a e gjithë në mësia që që do të trepë që një mu këndorë në një shka është të farë. A gjithë në pagesa se në ta këndorë të trepë që së në mund një morë rogë, pagesa në bujore. Po, në të një që kam rogë në rogë. A gjithë në mësia, që që një mu e. A në vitë që zdo tjetë të rogë. Në sotë në kompetë në në përstinë. Në këtë jetë në të një sukses, i bërë armën, qëse të imën të rejtës gjion ditë, në mërë pagjesë në ujore, të ndorë, që bërë, ose një shka ashtë të kompetë në të rejtës. Kërë në rësërishë? Ju sot po disa herë e kam kritikuar ose kam kundërshtuar
fjallën ki interes personal. Ose po vildhni, ose po pasurohni pe qitin e projekti ose pe qati projekti. Në edhe në këtë rast, o përmend një interesi personal. Unë për veti s'kom kur farë interesi personal. Edhe besoj se cili për neve nuk kem këtu interes personal, po kem një interes përgjithshëm. Ne e dim që kompania, uniteti, në këtë kohë, sidomos kohë pandemie, ka dhënë maksimumin. Edhe këta punëtor, unë besoj që i kemi po se cili për neve çdo skut qytetit. Tu e maksimumin, edhe në mbrëmje, edhe në natën vonë, edhe mes ditë, edhe në diellë dhe shi. Unë besoj që është interesi për gjithë shumë që kjo pikë të kaloj, sepse, si që thallë Samiu që pas ka interes personal, dëmonë poza që bosh kërkimin beturinëve, do të letësohet nga riciklimi, jo riciklimi, po ndarja e beturinëve në vend të caktume. Jo të hedhe shumë lastiku, të hedhe të atje shishet e metalit ose shishet e gjomit. Po këtu të riciklohet dhe pjesa tjetër shkon në bazë. Kështu që unë, pse mora fjallën është, mos të thuaj në ke interes personal. Unë kur të thotë dikuj ke interes personal, shkoj deri në fund, tek deri në gjykatë. Jo më nërë këtu në kuvend, vetëm para kamerave. Ju lutem, tjena se nuk kemi sot parën atë të dytën. Faleminderit, mesresh. Apo dikush tjetër? Ako dikush tjetër që do të me diskutu për ata ka përmena? Hade orna replikë, që brejtë. One, edhe se jam atje që ditë në nashë, mire, ku është telefoni, në zirën plato, që se dikush në ndëm, në shkëta që s'ka përmisime, po për shumë pa pasërti, që më jëmë do të vrafit e këtë qytetit. Në jam, më lakë, rrugë, e më do të gjithdushme, e më do të rrafu nafë. Faleminderit, që brejtë. Jo, jo, t'lutëm. Se e komografu ke që i me tona në për rrugë. Po nuk kanë randitë këtë qashtë. Nuk kanë randitë, nuk kanë randitë, nuk kanë randitë, nuk kanë randitë. Rruga ura gjokët, këtë i kishë nusë. E më sa që se për bolarë atë asë në në qëndi të nana në përshëtë. Në rejë, fanderë që vratë, shumë fanderë. Ako t'i kështë të interesun për diskutuar në ngritarë, e rëmbëllaksojme në ngritarën, kur në? Falemderit, Jezus. Tash, ne e kena bisedu mujnë e kalium, edhe kretari e ka bu një propozim për gjithë, do dita sa kënë në mbledhjet Komitetit për Financa me shefat e grupeve, për gjithë sësit, gjithë ata që në ankuse nuk e kanë informatën, as ku gjinde të objekti, as si duket kjo objekt, as ka kombrendo objektit, ka qenë një propozim që spoku shefat e grupeve të ansambleve bëhem bashkë dhe shkojmë të vizitojmë objektin, të shojmë ku është, të shojmë cëllët e në kapacitetet e soj dhe cëllë është programi i punës soj. Fatkecisht, asë një nuk e ka fost interesimin dheri tani me shku, me vizitu edhe me po se qka përmbon aji impiant. Ana, keni të jirë më kësurë? Romëne. Ku? Romëne. Qka? Në kompjuterat së ne keni bërë, do të po, që e dinë? Pa dilë, asë njërë që përzirë atë defta, asë njërë që të vëjë dëgjohë me kujtesë për beshë të cëve. Dhe veqë, ka qenë ftesa publike për se cëve me shku, me po impiantin, edhe vendin, edhe si punon zingjirën e punës. Dy qështje jo, e këna diskutua dhe atë është i vetëmi Republikën e Kosovës, nuk jemi sigur për region. Është investim 3 milion e gjysë euro, dhe se cilë din e cila arena shto, është mundësi e devadimi të soj, e vjerës eventuale, amortizimit, korrodimit e të tjera. Qka po thojmë? Po thojmë këtë objekt mja dhonë në shvëtëzim një kompanije e cëva si pas një regulorës quhet kompani e shtëpisë. Nuk pja jepim të hujit, nuk peqesim jashtë shpije, me majna brenda shpije edhe për këtë nuk ka nevoj mu po asë ti republike. Në mundëm edhe 15 vjetë, po investim i 3 milion e gjysve, na përdojna me ditë cëllë është impakti pas 12 mujve. Qëfëse është në regullë, kërkujt nuk janë dalën me vazhdu edhe për 15 vjetë. Qëfëse me ndoni që është regullë, fillimisht me adhonë 15 vjetë.
po shkret okej. Okay. Unë në mërmende që kjo është një farë mënyre zbashku, po mënohëm me rujt edhe objektet, edhe mjetet. Asë njoni nuk përdim të ke fundit, si shta edhe profesoresha. Nuk është fabrikë e reciklimit. Gabim është është quajtë ashtu. Është fabrikë e sortimit, ku aty ekziston makineria e cila bën daljen me magnet, metalit, aluminit, plastikës, dhe të tjera, dhe ku ka ma logjike se këtë punë me marrë një kompani e cila bën mbledhjen e mbeturinave nga qyteti, me mjetet e saj, shkon në atë fabrikë, e bën daljen, dhe pastaj vetjet inerte vazhdojnë, shkojnë kushto, dërsa të tjera bohen grumbët dhe vazhdojnë në procesimi ma të kjeshëm. Nuk ka logjikë ma të mirë se kjo, sepse po shfrytëzohen mjetet, kapacitetet e kompanisë e cila e bën mbledhjen e mbeturinave në qytet. Po vjen keq, po nuk keni dashur me marrë informata ma të kjeshëm. Do të thonë, keni dashur me bohë këtu këtë politikë, edhe une nuk muna me të rje këtë pikë kërë me ndojtë që është një interes publik. Jo që me ndonit që nuk është, une nuk muna me ju ndalë vasë me ju thonë atë dhe në sponsorëtoni, po nuk muna me të rje këtë një pikë për cilën me ndojtë që është një interes shkretarë. Falunderit, në gritarë. Në të gjohë kuj mjëllë? Par posë, tona, pjota, shkretarë. Që ka një dhe kërësheve me këtë qashti? Kërëshefi nuk është investitor. Kërëshefi është interesum, që është të vërtet asë kësumon shumë interesum, po komuna në këtë rrasë është interesum, investimin e vetë, mija dhe në shvëtëzim një ndërmarin, këtë rrasë unitetit. Dhe unitetit me marë me menagjohu për një periud kohore, pe i 13 mujve. Në malë në ajshën zërë. Zërë është ekzekutivi. Sepse atina veç ku mi u bërë një farë nga rkese ma tutje. Të leoshe. Absolut. Në fëtë të lirë. Nëse dhe që tjetë. Unë jëmë shumë i bindër. Kjo që është jështë me interes. Nuk fëtë të lirë. Interes publik. Interes sepse atje kanë duhet një investim për 3 milione gjysë në ngrëtarë. Edhe normal që ne jemi të ashtë interesu ma të investim me ujtë njërën ma të mirë të mëshme. Në të kuptimin me shvizu njërë më të mirë mëndshme dhe me gjithë se qysh është rruga me mirë dhe me përshlaqme me jesë maturit. Që është të vërtejda në ngrëto. Na kemi mëngjes të informatë. Po, lete, më në onë rapër, edhe me diskutur. A mën pena informat edhe këtë qashtje, na pju garantojmë që në momente që ju i bini informatat në detoj, e bini që të garantionin për ndërmarje, si ndërmarje, ako me botë mundësi, kapacitete me qukar, pora këtë investim. Ma këtu jemë, onë publik është po thëmë që vëhetën time dhe të grupit paramenar, të lëtë dykës në raport me këtë qoshtë e këni ka. A mërë, bini informatat për cilat realisht na kemi nevojë se janë të orë të kuvendu. A tje kanë dohet një investim, a së të sështë bo, që shë thujnë kjo, Kërejt informatet i kjeri shumë njësë... Pa rebërë, si nuk po din ti për çka po flasë. Jo shumë njërë për njërë, edhe pushtetit tërë kësë të janë e mbërë. E dini shumë njërë për e borë, edhe me të borë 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 të Bini informatat sët, bini më kërë një njënë se onë zë regullë, në ndrëdojnë këtë qështë e vazhdojmë tukje. Po, vëllet ka në kuvend, mirë po dojnë me po të informatat. Qëtë mëgota vërë të ke fungit? Qëtë mëgota vërë? Qëtë mëgota vërë? Po dojnë me, po dojnë se vëtojnë, po kërëmë. Ne po dojnë shqipë që s'ka informatat të mjaftushme. Ta po dojnë që ka, se mëgota, po kërëmë. Kryetarion deklaru para ekzekutivit që ka marrë materiale, s'ka arë. Kryetarion ka dojnë shka me vizitojnë. Jo, me se po dojnë shka të dhe, po dojnë që a fornë një të. Falemderit sa fet. Shumë falemderit sa fet. Unë po shoh për fat keq vallojm. Do të më fol çorës kom, po shoh që po bëhet politikë për gjonat mamavore në interes për çështën qytetar, edhe vesa. Nuk po dojnë me pas diçka mirë për shkak të opozitarizmit të keq.
sepse edhe opozitarizmi e ka një ide. Është opozitarizëm dhe sulmon ekzekutivin aty ku ka keq. Pajtona, edhe unë sulmoj pse opozit ekzekutivin ku e ka keq. Ama jo me sulmu ekzekutivin dhe mos me votu, aty ku është mirë po. Mas pak kanë më hapë 3-4 vende pune. Sa fet, lutëm, informacionin e kena pas që 2 mujtet. Informacionin e kena pas që 2 mujtet. Më shumë se 2 mujtet. Unë e di për një grupë të njerëzve këtu. S'po du me përmend emra, kolegi kom të gjithë. Veç e di për një grupë të njerëzve këtu. Për te gjithave dhe mos informacioneve në thojza, po e thëmë, e ka një fari noti personal. Mane vëse me i notët personale, nuk i në ardhë shtu, i në ardhë, me të përgjithshme në vaj. Kryesus, për i noti personal, personalisht nuk të drejtova, më do që e morë personale, nuk të drejtova, po e din këta vetë kush jënë ata me i noti personal. Qetëm votim, për i tras me votu, tek me fundit dhe fundit, fundit, pe qësoj se onëse, bashkë përshkojna, pe këshyrum vendin ku është, mos i stëpojnë gjonat e mira për qytetarë, sepse për të firëm për atë punina për qytetarë me punu të mirë, e jo vishpi stëpojnë. Falënderit, Zot, urna, vësër. Shumë drejt foli Zeti dhe shumë drejt tregoj qëllimin se punësuar një 4 vetë. Po, e pikërisht që kjo është po na bën neve me dyshu në dy konkurset e fundit kush u pranë. Është një qyrë çata u kry. Edhe tash gjithë këtë sekret që e keni qysh me marrë dhe me funzu para zgjedhjeve tash tani. Pra, nuk është interesi që dini. Vetë çka thon ti mu qysh e punsu dhe kush u punsu. Po po të bollon ti. Tash unë s'ka çfarë zoti më thënë. Nuk është natë personal me kërkan, është natë punësimit që punësuan baza partijore. Veç kjo është natë. I natë të nuk po. Edhe ata të tjerë që janë me social kanë nevojë për punë, edhe ata të tjerë që kryjnë masterin e shkongorojnë për punën, e spranohen hiç, e planohet diku tjetër, ai ka nevojë për punë e për çita. Unë jo, punësimi ke. Punësimi është. E tash që kjo është e rëndësishme. Kur kem pikë aty na flasim se çfarë. Faleminderit. Ja ku ka përkime me pas kom sa bëjmë apo s'kam. Po e zot. Ço ke punë po të rrit brezë. Ata, e që asë të votim, kush është që kjo pikë të aprovohet si e tijën, si ka orë, kush është tërë? Ako, këndër? Kush abstenon? Me 11 vota për, 14 kundër, 2 abstenime, nuk ka rëndësi. Ok, rëkuj të bom paus. Janë të këtë nga... Kvira bon e vitë në. Graj se kem shumë pika, graj e vëndë. Pakoj që e në në shumë. Se që do jenë ma shumë kështu pika, Shpejt jetësën. Jo. Një ora pa usë, pak të. Atërë kalim të kvika për asë propozim vendim për dhe një shvëzim a faqkur të ishë objektin të shkollës i sman që mojde fondacioni për në vetë. Në ngritor, anë keni me shtu diska në raportin me këtë qashtje, që i ditë në seancën e fundit, kërëtor me këtë objekt për shkallë të mëngjesës e informacionë. Parimlet kësus, pas tërhekjes, ne këna pas një paus, edhe që ka qenë të njëshën gjithë shefat e grupeve asamblesve, e këna pas një akordans për këtë vlerje, që se ka më shumë nevoj për spjegime, është drejtori financave që ka qenë në kontakt drejt për drejt me fondacionin, ma dhe që se ka pytje, në që ka ishkun mirë me pytje. Falënderit, kryetar. Kryetar, a kemi shtu diçka? Apo ana interesin për atorve të vendet? Kërku një renovimi në shkodës e gjona, a ka mërë përsi për komuna me renovu që ato ajo? Që ata ka kërku që e të renovimi në shkodës me po komuna? Tu a ka mërë përsi për komuna që ata ajo? Në shu objektin edhe gjitha. Ta rrugë e dhja kanë mërë në sjarem ajo? Jo. Pikpyte është a 2 kat, a 1 kat? 1 kat. A në fati tjetër shkolla muzike?
vendosim ama ne çok olur. Tamam, drejta nga ko informacion rrëve investimet, apo po vazhdojmë tutje, o? Mas po investim në këtë milion gjusë për përshë 47 mjetë që ka do në orë, për Amazon Amerikone, është regull Amazon Amerikone dhe bën e vetit, që në 400 metrovis, në Kosovë ta shë 500 metroviza, investimet në objekte në se ko nevojnë me bo e bën komuna, dërso ata vetë financohen. Investimi është 247.987 dolarë për ambasadës amerikane. Faleminderit. Jo, veç pak sjarin, kush me thonë që s'ka nevoj me investu, na i nakon adet bashkë edhe na kanë spjegu qka do të mu investuje. Investimet janë sepse ka klasa me 8, po ka dhe klasa matë mëlaja, ku ka me pas punëtori, ku ka mu vendosë CNC-ja e të tjera, kështë që ka me pas nevoj për renovim. Mosu apetni se instalimet elektrike janë vjetra, do të më voj instalim i ri, ka me pas investime nga komuna, mirë po, ajo ma për para ka qene para po për 2 kate, automatikisht i nga marrë vesh që ka me qenë vetëm për lesa, kështë që edhe shuma ka me qenë e përgjysmuar. Falderit, në vërdo. Atëherë, e që asë në votim, a ka në i diskutim, që vrebo, por në? Po, po. Oke, falderit. Atëherë, kush është që të miratuhet kjo propozit vendim, kush është tërë? Ma kjo ordë në të kumpozit. A ka kondër shkollë? Po, po, kondër apsenim? Një apsenim. Profesoresh, kondër apsenim, tërë, që ke? Tërë, okej. Do më një apsenim. Kësus, të dy komisiona, më është me qitë dy atë? Jo, së më në dhe, si i kena miratur të është në mirave. 24. 24, për një kondër një abstenim është miratur për propozit vendimi.